Nderuar të rishikues së mirë mbrëma. Ky sezon në pëmbrin në dal nga dalë në fundin e vetë, gjithë dhe gjë ka një fund, dhe ndërko, ne do të përpikemi, mbrëmjën e sotme, të flasim për krimin dhe metastazat e ti. Duket, a i ka qenë një problem mjaft i rëndësishëm në vëndin dhe ku ne jetojmë, dhe kjo është arsyeja që në sot, në këtë mbrëmje, unë do të merem me këtë temë. Ç'është krimi këtë vit në Shqipëri? Ç'ishte, më mirë themi. Trafiku i kokainës, kanabisin natyrë dhe shtëpit e barit, pastrimi parave, Nureddin Dumani, që çuditi të tmeroj dynjanë, Gjovenja, inceneratorët e tjera, elementë të cilët nuk rindot pa shoqëruar këtë vend të begatë, ku ne jetojmë. Pikrisht tash, për këtë do të flasim bërmën e sotme, me gazetarët më të njohur të kronikës dhe investigativë, Klodiana Lala dhe Artan Hoxha. Faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit ftesën. Në fakt, në minutat e fundit, në orët e fundit, ka ndodhur një ngjarje, janë dërguar në arrest të shtëpie, unë e kisha të vendosur në skalet këtë pyetje si më të përgjithshme për problematikat që janë fushatat zgjedhore apo krimit që ndodhin në këtë fushat, janë të barabarta me të tjerat, por sot janë dërguar në arrest të shtëpie dy nëndrojtorë të policisë në Elbasan. Pse? Mund vazhdoj? Po. Dakord. Atëherë, Agjencia për Mbikëqyrjen Policore ka vendosur sot bashkëpunim me Prokurorinë e Elbasanit të dërgojnë arrest shtëpie dy ish zëvendës drejtorë të policisë Elbasanit në kohën kur u vra Pierin Gjuvani, mjeku psikiatër nëse ju kujtohet, bëhet fjalë për ngjarjen e datës 21 prill 2021, vetëm 4 ditë para zgjedhjeve parlamentare, nëse ju kujtohet, ka qenë një ngjarje e cila u shënua edhe në raportet për zgjedhjet, një ngjarje shumë e rëndë sepse u përplasën militantët e dy forcave kryesore politike, Partisë Socialiste ku militonte viktima dhe Partisë Demokratike ku dyshohet se mbështeste autori dyshuar Arbër Paplekaj. Ajo ngjarje ndodhi në prezencën e dy zëvendës drejtorëve të policisë së kohës, të cilët janë dërguar ditën e sotme në masën e arrestit në shtëpi, bëhet fjalë për Nikolla Çpapën, i cili aktualisht ishte shef sallë komandimi në drejtorinë vendore të policisë së Elbasanit, sepse pas kësaj ngjarje u largua nga pozicioni që mbante, dhe Albert Nushi, aktualisht zëvendës drejtor për sigurinë publike në drejtorinë vendore të policisë së Beratit. Ndaj tyre rëndojnë ndyshimit për shpërdorim të tyre dhe deklarimi rrejnë për para oficerit policisë gjysore, pra me pak fjalë, ata devijuan ngjarjen dhe nuk thanë vërtetën për ngjarjen. Më konkretisht, se kjo shpërdorimi të tyre së Klodi është bërë si një supa që ne kemi qenë studion tuaj, zoti Rakipi, nëse e kujtoni, vetëm dy ditë për para, pas si ka ndodhur ngjarja, pra ishim dy ditë për para zgjedhjeve të 25 prillit dhe kemi ngritur si shqetësim që në atë kohë se si policia nuk arriti të parandalonte një ngjarje të rëndë. Për ta vënë në kontekst, Partia Demokratike kishte ngritur një strukturë për mbrojtjen e votës, kështu e kishte emërtuar ajo, kishte mbledhur rreth saj ish zyrtar policie dhe ish komando, pra personazhe të cilët kishin marrë pjesë në misione në ushtri dhe pretendonte se me ta mund të mbronte pra vota dhe mund të parandalonte shifrën e votës që e konsideronte si një fenomen masiv. Kjo strukturë, e cila në Elbasan drejtohej nga Arjan Hoxha, një zyrtar i lartë i policisë, arrin të bllokojë në qytetin e Elbasanit, në një nga lagjet kryesore, një automjet që drejtohej nga Mehmet Greca, një ish i dënuar për çështje trafiku të drogës në Britaninë e Madhe. Bllokimi i këtij automjeti u bë për shkak se struktura për mbrojtjen e votës dyshonte që kishte materiale zgjedhore dhe Mehmet Greca ishte duke bler vota në favor të Partisë Socialiste, edhe pse këto pretendime akoma në fakt nuk ka një përgjigje nga ana e prokurorisë. Në ndim të Mehmet Grecës mbritën disa personazhe të njohur të botës krimit në Elbasan, përfshirë edhe mjekun Gjuvani, u thirr policia në momentin që dy zëvendës drejtorët në bashkëpunim edhe me forcat speciale aty dhe forcat e ndërhyrjes shpejt dhe operacionale, po bënin veprimet hetimore, në këtë moment pati përplasje mes dy palve dhe një vrarë dhe disa të katosur. Tani, konkluzioni, dy nëndrejtorët me të fanë nërkon të si shpërdorim dhe tyre, shpërdorim dhe tyre është që ata nuk reaguar në momentin që pati armë, normalisht mund të kishin reaguar, e para, e dyta, nuk than faktet të vërteta, pra, ata e shpjeguan në gjare në dryshe nga jo që farë kështë ndodhur realisht, dhe në këtu dhan deklarim të rem, pra, gjithë diskutimi kush ishte në atë ko, kush qëlloj ndaj kujt,
sepse kjo do të përcaktonte më pas edhe fatin e ngjarjes, por do ta them edhe një moment. Janë të pezulluar edhe 6 oficer inspektor të policisë, të cilët gjithashtu rëndojnë mbi ta të njëjtat vepra penale. Çështja është për të njëjtën histori, por nga ana tjetër, nuk kemi sot një urdhër arrest apo një pezullim apo një kërkesë për drejtorin e policisë, të përgjithshëm policisë së kohës, zotin Ardi Veliu. Nëse ju kujtohet, zoti Ardi Veliu doli me zë dhe me figurë në praninë e prokurorit të çështjes, Alfred Shehu, i cili aktualisht është një nga prokurorët e SPA, të cilët mohuan kategorikisht të këtë patu materiale zgjedhore në automjetin e drejtuar nga Mehmet Greca, në fakt rezultoi kretë kundërta që aty kishte lista patronazhistës, kishte materiale zgjedhore tjera me radhë. Pati absolutisht asnjë. Ndaj tyre nuk pati. Ndaj sidomos ndaj drejtorit policisë. Oxha. Keni një koment për këtë ndalime, për këtë kalim në arrest shtëpie të dy ndërtorëve sot dhe si konkluzioni i zonjës Lala është që deri diku shkojnë deri diku këto ndalimet apo arrestimet apo kalimet në arrest shtëpie të gjitha të niveleve deri në ndërtor dhe nuk rrin në nivele lartë. Ç'është opinioni juaj? Komenti juaj. Së pari, faleminderit për ftesën. Së dyta, një herë kur do me dal lajmi me zorë, do ndodhë ngjarja para emisioni, ti më duket sikur ke koordinuar me ta. Tjetra. Mua më kanë thënë njëri dhe këta si gazetarët që merren me drejtë njëri të gjithë më thonë këto që. Duket sikur koordinon. Duket sikur koordinon. Pse nisa në këtë formë? Ngjarja ka ndodhur në 21 prill të 2021-shit. Pra, më shumë se një vit e 3 muaj po mbushet më parë. Dhe pyetja që lindesh, pse u bën arrestimi sot? Pse pikërisht sot? Qa ka ndryshuar, me njëherë mbas ngjarjes, janë shoqëruar dhe janë ndaluar dhe u marrë masa sigurie për 12 persona të tjerë. Ndërkohë, në ngjarje, përveç doktorit që u vra, aty ishte drejtore, ishte drejtor spitali, ishte përfaqësues cilësisë, ishte kandidat për deputete, pastaj kaloi me Partinë Socialiste, në atë fushatë ka qenë me Partinë Socialiste. Pra përveç ati që mbeti i vrar, u plagos rënda aty dhëndri i vetë, u plagos në dy pjestar të SMV-ve të famshme, SMV-t ishin ato që nga zbardhi i vetë në atë kuj, i quajti skuadrat e mbrojtjes votës. Pra ato, ajo njësia që shkoj nga Tirana, atje... SMV-t ishin të Partisë Demokratike? Ishin të Partisë Demokratike. Pra shkojnë tre mjete furgonat barë të ri, se i morën me qërata të ajo kompanija më zgaboj të... Ndërtim paralel. I morën të RN-a. Jo, po e deklaroj, po e pranoj publikisht. Kemi debatuar bashkë. Dhe kjo gjë duhet ndodhë, po e bëri, e mori për sipri, SMV. Ai dashur po dashur pranoj që kishte ndërtuar një strukturë paralele me policinë. Në atë ngjarje u plagosin punonjës së policisë, u plagosin dhe dy persona të tjerë, të cilët ishin po pjesëtarë të SMV-s. U bën ndalime të personave, të cilët u liruan më mbrapa. Një vit në mas, ose një, më thonë pak më shumë se një vit nga ju në gjarje, në burg sot në dhe vetëm ish pjesaj e Reneas, ish efektivi i sigurisë i ambasadës amerikane, pra ka qenë trupë shëqerim i ambasador, arbër pa pleka, dhe qështë e ishte drejtë shuarjes. Prokuroria, në sa të dini ka mund, ka fatin e fundit që ta mbyllë i jetimin datën 21 korrik. Pra ka, nga këtë moment që jemi sot. 25 ditë. E ka marrë ka që afat me një shtyrje në gjykat, për ta... është afat i fundit, do të dorëzoj qështje. Në më pak se një moj. Dhe në fakt duket se u vënë ka i shumë. Me gjitha dhe, si akt, edhe pse është bërë me vënes, edhe pse është bërë në këto ko, është një akt për përshëndetur, atë sa më tepër që se ka bërë spaku nga Tirana, është një qështje që ka bërë Prokuroria Elbasan. Dhe kjo hetim, brënda, përveç vrasjes, përfshihet në vrasje, shpërdorim detyre, ka dhe veprën penale të krimit zgjedhor. Pra, ty po hetohen dhe për krimin elektoral. Pra, ka persona që ose i kanë qenë në masë sigurie, ose janë nën hetim, nuk janë marë pra në masë sigurie, por që po hetohen për akuzën e krimit elektoral. Pra, kemi bashkë, si asnjëherë tjetër, sa, disa akuzën. Kemi që nga vrasja, përfshirje pjesëtarëve të policisë, përfshirje pjesëtarëve të opozitës, të kanë qenë atë opozitës brenda, dhe kjo sot duke sikur mlodhi gjithë skenarin. Ajo që niset i pyetën është fakti se ka ngelur te 9 drejtorë. Unë nuk e di me detaje brënda se çfarë deklarime kanë dhënë zëvendës drejtorë. Por kam parë pamjet e asaj ngjarje. Të cilat kam dashur t'i publikoj para datës 25 prill, përpara zgjidhjeve.
por në gjykimin që patëm unë atë kohë, mendoja që nëse ajo pamje do dilte në atë moment, do të jepte pikë majorancës. Ky hetim do kishte tjetër ecuri nëse në 25 prill nuk do fitonte majorancë, po do kishte fituar opozita. Pa, si, qa do ndodhe? Do ndodhe, do hetoshin ca njërës të tjerë një jetim tjetër, do ishin arrestuar ca njërës të tjerë, do kishim një histori krejt tjetër. Kjo që nga ishë interesant. Ndodhe që fitoj prapa, ai që ishte në, ai që kishte topin, gjojti penaltin, dhe. Do me thëmë, në jetimin këtu e fitoren e jetimin e bërë... E bë ai që fiton. Pra historin, e bën ai që fiton. Në rasti konkret, e bëri, e bën, e bëri pala fitur. Po të aplëcuar, pa e ndëprer... Ta mëroj këtë okay, mikën e logika e kësa. Pra, hetimin e ka bërë pala fitusa. E zgjedhë. Dhe prandaj në sot, gjendemi në këtë sot, kemi vetëm arbër pa plekën, që është ndaluar, brënda, në djenin time ka patur tentativa edhe për të arritur marveshje mes palve që të mos çështja mos shkoj më tej, dhe unë dyshoj edhe për mua pjesa e oficerëve të policisë nuk është se ngjarë ndodhin sytë të tyre, po dali në njëra video, ne do të shikojmë një skenë, krejt tjetë nga të shështë digjuar, që kemi thënë lartë e poshtë. Sepse në atë video, në pamje drejtus të territorit aty, nuk janë dy në drejtorët. Është një person që rrinë me celular në këmë. Rrinë këmë dhe, dhe dy në drejtorët rrinë makinë dhe i raportojnë aty. Sepse skena nuk kanë ndodhur në sekondë. Aty ka patur, ka shkuar SMV-ja, pra këto tre furgona, që janë të gjithë ish pjesëtar policie, që sillen si komando, kam patur dyshime që një makinë pa targa është një person i cili mund të shpëndajë, por nuk ai që pretendoi aty që po shpërndante lek, nuk ishte shpërndante lek mes ditës, ishte shumë i kamufluar se kaq. Rregull? Por ata kanë shkuar ka për një person i cili kishte precedent penal, kishte kapur për trafik heroine, kokaine, pra ndaluan atë person me idenë që këtu do gjenin prova. Në fakt, brënda gjetën vetëm materiale patronazhistësh, se lekët nuk shpëndajshin mes ditës. Po sigurisht. Në rregull, në mënyrë dhe ndoshta ishin shpërndar përpara. Ky ishte problemi. Dhe sot, kishte më lek tani. Dhe sot do të them diçka nga pamjet që ta kemi të qartë. Pra, kur të dalin pamjet, po thonë, unë besoj që do dalin, unë di që prokuroria ka më në fund i ka siguruar dhe pamjet. Do të shikojmë që skena aty ka qenë një moment, domethënë, atë paktën nga ajo që unë shoh, ka qenë një moment që dikush ka humbur toruan dhe ka kërcit koburin. Sepse viktima është goditur në gjoks, i ndjeri Gjovani, ka rënë me turin mbi trotuar dhe është goditur sërish mbas koke. Pra është goditur dhe balazi dhe mbas i ka rënë tokë. Duket që veprime ka diçka që ka dalë jashtë kontrollit. Pastaj aty është thënë që ka patur një shkëmbim zjarri, janë ndaluar njerëz, kanë parë emra që në pamje ai personi për shembull është një Kelmen Xhaferri. Nuk ka asnjë shans të qelloj sepse është mbrapa forestradës. Dhe se që në video është një person tjetër, kush është? Nuk po them, në video ka shumë persona, nuk është një person. Po. Ka shumë persona në video. Por ajo që del në skena nga pamja filmike është që policia edhe pse aty ka dy nën drejtora, edhe pse vjen grupi i gatshëm. Ta janë grupi i gatshëm këta të tjerë që janë pezulluar. Pra janë gjithë grupi i gatshëm që ka. Pra praktikisht, përveç policës që ka marr plumbin, e kap në këmbë atë çketën dhe ajo çalon. Vetëm ajo nuk. Është në pamje. Pra vetëm ajo, ta të tjerë që kanë qenë aty janë i kanë futur pjesë e timit. Tani sa bindje kam unë që ne do ta marrim vesh 100% çka ka ndodhur atje. Unë besoj që do të jetë shumë e vështirë, domethënë e pamundur. Por do gjendet një mekanizëm që sipas shpresës popullore, mishi të piqet dhe jeli mos diqet. Do të thënë ashtu e tu bësh. Po tani muar, ylli un kam qenë datën 26 prill në seancë gjyqësore kur u njoh arbër pa pleka dhe të arrestuarit e tjerë me masën e sigurisë, disa arrest arbër pa pleka arrest me burg, të tjerët u liruan në atë kohë nga gjykata e Elbasanit. Dhe dëshmitë e dy zëvendësdrejtorëve të policisë janë relatuar nga prokurori në sallën e gjyqit dhe rezultonte që ata gjatë gjithë kohës pretendonin që për shkak të shkëmbimit të zjarrit janë shtrirë për tokë, nuk kanë arritur të shohin asgjë e tjera me radhë. Çfarë ka ndodhur? Të gjithë antarët e strukturës për mbrojtjen e votës, pra që ishin pjesë e Partisë Demokratike, por edhe pala tjetër, kanë filmuar me celularët e tyre. Dhe të gjithë pretendimet që thon drejtorët e policisë bien desh me ato çfarë realisht tregojnë videot. Dhe po ta shikosh vetëm afro 2 javë më parë, prokuroria e Elbasanit, e cila me shumë vështirësi arriti të merrte. Pra ju po thoni që prokuroria ka ballafaquar videon me. Po, patjetër, dhe do ta shpjegoj këtë pse. Çfarë kanë thënë pronarët e policisë? Patjetër, po ka një detaj tjetër. Fillimisht gjykata nuk donte të jepte zgjatje afatit, duke qenë se kjo çështje kishte kaluar afati një vjeçar, donte ta linte brenda dhe kërkoi 3 muaj prokuroria dhe gjykata i dha vetëm 2 muaj afat. Unë kam bërë një lajm para pak kohësh që i la 2 muaj afat. Çfarë bën atëherë? Ata morën pamjet filmike, shkuan në vendin e ngjarjes dhe bën eksperiment hetimor.
e rindërtuar në gjarje nga e para me ato që farë kishin në video. Pra vun në një farë mënyre të gjithë njerëzit i pozicionuan në të njëtën mënyrë si që ishin në gjarje. Dhe prandaj sot kemi këtë rezultat. Dhe unë mendoj që gjithsesi, pavarësisht të këtyre arresti i shpise tjerë me ratë, sërish nuk është ajo që farë kjo ngjarje ka ndodhur. Unë mendoj që ka personazhe tjerë dhe bie dakord me Tanin që janë personazhe tjerë të cilët duhen arrestuar. Për shembull, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, aktualisht ish drejtor dhe me postin e zëvendës ministrit, ka gënjur publikisht dhe nuk ka asnjë penalizim për ngjarjen. Nga ana tjetër, Albert Nushi ka qenë një personazh, është një zyrtar policie i cili zëvendësdrejtori i cili është në arrest shtëpie, po ka edhe një specifik tjetër. Është një zëvendësdrejtor i cili rezulton i përfshirë edhe në dosjen Babale. Është përgjuar nga prokuroria për krimet e rënda e kohës në dosjen Babale dhe po shikosh përgjimet e tij me Babalen, se besoj nuk ka nevojë të japim më shumë detaje. Babalja lidhet rasti me vllajin e ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Albert Nushi u hoq nga firi, u soll në Tiranë vetëm me veten që shpëtohej. Erdhi aty dhe përfshihet në një tjetër ngjarje të rëndë. Pra nuk janë këto personazhet e vetëm cilët duhet të jenë përgjegjës për këtë. Unë mendoj që duhet shkojë shumë lart dhe duhet të jenë gjithë ata që janë realisht në disa telefonë. A do shkojë këto doxha që nuk e dim. Ylli tek nisur dhe flas një herë nga ajo që çfarë u kam parë te PAM. PAM-jet dëshmojnë qartë që zoti i territorit në atë fushat zgjedhore nuk ishte policia. Pra kishim tre furgona me njerëz të armatosur që shkuan nga Tirana, kishim pjesëtar të forcës politike dhe që po veproni si trupe personale, kemi dhe një grup tjetër që vjen aty me të paktën 67 mjete të tjera. Qeshtë për Majans. Pra kemi tet Parti Socialiste, kemi, se ishim për plasje të dy grupe militante. Kemi tet polic, të cilën rendohet. Përdoj dhe... shprehje, unë ditë zi, që janë aty dhe nuk din, kthejnë kokën këtej, janë koburja, kthejnë kokën këtej, janë cama koburje tje. Pra, skena në vete të regon se sa jashtë kontrolit të situatës në Elbasan është tashma ajo kaloi, pra, ishte kjo... Jo vetëm Elbasan. Ajo, flasim për këtë njërë. Pra, ishte ajo fushat zgjedhore. Unë të thashë, nëse në 25 prill do kishë fitor opozita, ne do kishëm një etim tjetër. Fitoj majoranca, kemi këtë etim që kemi. Dhe përna e ndodhemi të situatë. Por, fjallia fundi do të themë është, unë jam kurios si të shkoj procesi, që da nuk i ngele ti ish pjestari të Reneas, se kjo ka 4 fëmi me sa dion, dhe kjo aty ka vajtë, si thonë, ka vajtë për, e ka marrë më qafë dhe e kanë qurë atje, edhe kjo pagon faturën së të shi vetëme. Po, viktima zakonisht kjo kategorin se, bedet? Sepse, ma si kaluj kjo njare, Juli, që ndodhi me, mes opozitës vetë? Shikoj e Berishën që i thoshtë e Gazbardhi ti ke folur me Sueli. Shikoj e Gazbardhin që i thoshtë e Berishës ke folur ti me Sueli. Pra ty u bë për të marrë një intervjistë Suelin dhe ti thoshtë e ore, kush ka folur me ty? Ka folur Rama? Ka folur Berisha? Ka folur Gazbardhi? A këtë do? Dhe tjetër, pse u baj specifik Elbasani? Sepse u hap fjali në fjali... Po në të kanë folë gjitha, po ja. U hap fjali a fushat që Gazbardhi do ishe ministri i brëndshëm, i qeverisë të re që do vinte. Dhe pra ndaj... Gazi i gjitha këtu, po ky ishte kandidati. Dhe pra ndaj ndodhi kjo. Por, sot jemi para faktit që nga gjithë kjo e përmendi Kloti dhe rastin e Babales, right, ka dalë ai vllaj ministri, unë kam takuar një ditë me bulevard mes Tiranës, ardha nga Italia, kishte dalë nga Burgu. Po sepse e mbaroi fatin. Po, ishte njëri i lirë, pra historia në të vend ecën aq shpejt. Qert. Prandaj, s'po them unë, kur bësh emisionin tjetër ti pa lejë çdo ndodhi javës tjetër, kështu që kaq ne jemi me afat. Kemi thënë me afat minimizuar, limituar shumë. Atëherë, sot, rastësisht, u kaluan në arrest shtëpie dy në drejtorë të Elbasanit, ngjarja është me thellë dhe me gjerë. Pra pse është pak, ç'është dy drejtues policie? Dy gazetarë të njohur, pra ky është një proces që do të vijojë dhe ne rastësisht ram dhe sot në një gjendje brenda kësaj situate ku shqetësimi për situatën e krimit, ky ishte për gjatë procesit elektoral. Ishte kjo situatë që ne përshkruam në 21 prill, është pararencja e situatës që kemi sot politike, sepse këta për çfarë vran? Për mandatin e tretë. Mandatin e tretë. Atëherë pse çuditesh se ti bën emision, dhe bën dy herë në javë? Pse është kjo situatë? Po ja pra se kjo situatë erdhi nga kjo ngjarje që thamë ne atje, dhe ajo rezultati i hetimeve të asaj ngjarje erdhi nga rezultati i votimeve në 25 prill. Atëherë le të përpiqemi të nderuar të shikues, jo pas kësaj ngjarje që ne përshkruam që ishte me detyruar sot, ne të kalojmë direkt të vështrimi i ngjarjeve më të rëndësishme të
sidomos të 6 muajit të fundit, vitit 2022, gjysma e parë e vitit, ka patur intensitet të lartë kriminalitetit, sidomos të krimit të organizuar. Zotë Gjorgja, cilat janë konkretisht ngjarjet më të rënda, cilat mund të veçonim? Po, ky gjysmë viti ylli deri tani në fakt ka qenë shumë intensiv në pjesën e atij që ne e cilësojmë rëndom të krimi organizuar. Pra më tepër se sa kriminaliteti ordinar, pra krimi i zakonshëm, krimi organizuar ka qenë determinant. Ka qenë shumë i rëndësishëm dhe ka hedhur hapa, si të mund, shumë të shpejt nga edhe që parashikonim ne. Viti nisi, si nisi, nëse kujton, kemi qenë po të këtyre në një emision, me një dy tonësh që na humbin Durrës. Dhe kemi si pyetje atë. Pra, ne e... Humbin Durrës dhe pastaj... Humbi, u shtua vetëm buxheti reklamave në gjithë media. Dy tonë që sa shkonin ato si para që humbin Durrës? Aty kanë qenë, në fakt, ishte eksaktësisht do të ishte duket 1 tonë 900 kg. Po, si ka po, Por me... të mbijemi qesh kur e kujtoj, sepse e kemi thënë vetë ty, që do të dyfishohet buxheti i reklamave në media. Në fakt jo thjesht u shofishua. Ai sa në ndeshjen e kombëtares, pra ndeshjen eliminatore për kampionatin botëror, edhe për kampionatin që ishte tani për këtë kupën e kombeve, një nga reklamat e reja që unë kisha parë në stadium asnjëherë, ishte Bana King. Pra, edhe tek Era Albania. Doli dhe në stadium. Po, doli atje, ta kam nisur fotot e kisha harruar, po më bëri përshtypje. Do të mund ta kenë pra, vetë uajt. Kush ishte ekipi uaj aty? Duke ka qenë Polonia në atë rast. Mund ta kenë edhe polak në rastin disa gola në atë. Kështu që në atë sër jo një gol, po i mjaftonte. Një sepse ti kaluan. Tani çfarë ka ndodhur? Pra, edhe pse i quajta evolim të krimit organizuar. E quajta evolim të krimit organizuar sepse ne arritëm pikë që dy tonë, sot nuk flet më askush. Pra, zero. Si David Copperfieldi, ai magjistari, është duke. Sigur ishin zhdukur 2 gram, sigur kishte pirë dikur. Humbi. Pra, ky është niveli i që ndodhet sot krimi organizuar. Ta merr një ngjarje, të bën një abrakadabra dhe ta zhduk. Pastaj shpërarje truri dhe 2 ton nuk ekziston. Jo, nuk bie ta kopë këtu plotësisht. Dhe ti shikon në formulë çdo, ta mbaroj. Dhe ti shikon në çdo ekran vetëm bombardim të spoteve publicitare që vijnë nga kjo kompani. Tjerët janë zhduk nga qervulli. Njerëz si vënë fytyrën. Nuk ka asnjë brend tjetër. Është rëndësishëm të të medias të artit. Po shumë e rëndësishme kjo ide, sepse ne nuk mund të futemi brapa atë. Ne nuk mund të futemi të gjithë në një fest. Personalisht unë dhe tani kemi qenë në disa studio televizive, unë kam bërë disa kronika, vijoj ta ndjek këtë ngjarje, çështja është sa institucionet ligjzbatuese po përvarojnë me këtë hetim dhe sa institucionet ligjzbatuese po hetojnë edhe pastrimin e parave. Sepse nuk bëhet fjalë vetëm për çështje të trafikut të kokainës, bëhet fjalë edhe për pastrim parash. Se një kompani që këto duhet ta fot prokuroria e lirë. Jo, të vazhdojmë dhe ta plotësoni të dy. Por duhet ta sqarojmë, ta mbaroj këtë pjesë. Solli një rast. Pra, tani unë dua e nisa vitin momente të tjera. Jo pa qëllim ta nisa me këtë histori. Ngjarje të tjera. Kjo ishte një kulmon. Se kjo filloi vitin. Filloi. Viti vazhdoi. Sot kemi katër natyra, kryesisht katër natyra krimesh të dukshme. Pra, kemi trafikun e narkotikëve të fortë. Po. Që ndodh jashtë territorit të Shqipërisë. Do po flasim gjithmonë për kokainën e heroinën. Kokainën e heroinën. Kemi masivizimin e shtëpive të barit, që janë kapur nga Tropoja deri në shtëpi bari janë bërë këtu si në Angli. Janë kapur deri tani në Mosgoj. Mjafton kjo hapja 27 raste. 27 shtëpi janë kapur tani. Po. Në mes të Tiranës në sylli. Kemi patur vetëm në 2 javë pra fundit pra, dy shtëpi bari. Ky është niveli i dytë i krimit. Dhe ky duket më tepër krahasuar me këto të tjera, duket si punë elektricistësh, se më shumë se sa aty buq duan elektricistë, bëjnë lidhjet. Se do bësh lidhje elektrike, ka gjon energjie. Dhe bilen perëndimet i kapin me temperaturë. Pikërisht më kështu. Do të ngrihet temperatura, lëshojnë mjetet, atë ngrihet temperatura diku. Jo, po ka raste që ata e pagojnë energjinë, po në shumicën e rasteve ata s'e paguajnë, sepse kanë paguar elektricistin, i cili u bën elektricisti që ajo nëse ditë që raste janë inxhinier. Nuk janë elektricistë ata që bëjnë këtë punë. Dhe natyra tjetër e krimit që ka rënë në sy gjithë kohë, pra, për atë që ne gjithmonë po themi krimi i organizuar, ne jemi në kohën tani e kultivimit kanabisit dhe ne besoj do flasim gjatë emisionit, kjo është një tjetër gjë, dhe janë vrasjet
ato që ne i quajmë vrasje mafioze të nivelit lartë, të cilat ka ndodhur në territor gjatë kësaj kohe, por po të shikosh të gjithë... Ne do të kapim këtë do të zbërthime me... E gjithë kjo tablo... Me mili, fenomenin Dumani. Po, e gjithë kjo tablo që, hapur, që unë sa po të bëra, pra fillu nga narkotikët edhe mbarojmë të këtë tjerët, ka një domethënje, cilë është domethënje? Gjithë kjo situatë e kriminalitetit, së mos e krimit organizuar në Shqipëri, sot vjen për shkak të rritjes të peshës specifike që krimi organizuar ka sot. Çfarë do thotë? Do thotë për shkak të fitimeve dhe para që ata kanë. Pra, që të bësh gjithë këtë çamur në Shqipëri dhe të mos goditesh, do thotë që ti sot ke arritur në një nivel të tillë që ke financim, ke para, ke korruptuar, ke lidhjet e duhura, nuk del dot një organizat nga hiçi që nuk njeh minimum inspektorin e zonës. Se e kapim për veshje që ojmë brenda. Pra, gjithë kjo tablo nga ka kryuar këtë situatë sot. Për fatë mirë, Shqipëria është një vënd, të gjërë e fatë më mirë në thojza, që ndodhin gjarja i shpesh, sa brenda, ti, në qëfë se ne theshëm, thoni më për para që tre ditë një gjarja harrohet, tani harrohet dhe më shpejt. Dhe duke marrë të gjithë të tjele radhën Klodi, pra në gjithë të histori, ajo që mua më ka bërë, që më ka rërë më shumë në sy, përveç pjesës jashtme, që vetëm gjatë muajit fundit janë kapur një tonë në Brazil, 2.2 tonë në Peru, 7 tonë në Ekuator, a thotë se zhavor tjetë aji, edhe të vëshëja shumë për 7 tonë, se i thonë një kamion, jo më kokain që shkon 200 milion, 300 milion euro, edhe duke ka humbur vlera, pra ndaj kur dalin këto vrasit sofistikuar që zhjetë. Sot një kroniku në Klani, këzim duke të media peruane, thërsh, media peruane, 2.2 tonë, tregonte për... Dhe shqiptarë, thoshtë, po e ke pas aty, më bërë se kemi pas të komuna Parisit, e ke pas aty njërëse. Do të për të zbëtur pastaj të detajimi që bëri Zoti Hoxha, të drograt e forta, të kanavizimi vendit e gjitha të elementet tjetë të krimit, unë kam, nëse do të kryoni një artë të krimit në vend, jo, do të apërit... Do të aplëcoj, duke të kërkuar shumë dhjesë pa kaluar të karta, ne forum për krimin organizuar dhe si heqë asë një presje tani dhe do kalit e të harta, por ne kemi lën jashtë vëmëndjes vjedhjet multimilionshe për mes koncesioneve. Janë qështje, do shkojmë vonë. Po se unë e mendo, unë e fusë të krimi organizuar. Absolutisht, po e shikojë si një krim. Dakord, po doja ta putja... Bëj një skalet shumë perfekte, duke ditur që do të kisha në studio njërë shumë të aftë, që mereni me çdo detaj të krimit në Shqipëri, unë e kam përgatitur... Ishkrimi me kostum kashmiri dhe analistët që vinë aty jam me kostum kashmiri, jam si puna jonë që vinë me trikoleshi. Jo, në kini ardhë, jo, falem dhe i shumë, dhe unë ka kërë qëllimisht pa atë pjesën tjetër, për të qënë neto. Jo, Klodi ka drejtë, ati kam shumë parasë të këtë që prasim neto. Për të qënë shqeto, për të thënë të vërteta lakurik. Unë për të shkak, ju kam të rrë. Jo, do kalëm, je kam të skaletuar. I rendisi një ndër format e krimit organizuar madje në nivelin më superior të krimit organizuar. Sepse bëhet vjedhje multimilionshe nga njerëz me pushtet. Bile dhe gjo venen kam vendosur. Dhe pa diskutim, mund tjetë edhe nga të gjitha format, pra unë shikoj si formën më sofistikuar. Se krimi organizuar nuk është vetëm vrasësh në rrugë, zotë Rakipi. Po, po. Është edhe të vjedhësh para të shqiptarëve. Po, kam nënvizuar në senatorët. Po, njëndër, më kryesorët. Atere, për të zbritur tani të drograt e forta, unë kam një pyetje nëse do të kryonim një artë krimit në vend të fare shkurtë, cila do të ishte pamja e Shqipërisë si pas saj arte? Kemi një artë? Jo, në artë ndoshtë asë kemi. Okej. Atëherë, unë e kam bërë edhe në emisionin e më pashëm tek ju, në mos gabojmë para dy javësh, kemi disa qytete problematike. Durrësi, dhe besoj edhe tani këtu bie dakord që ka shënuar shpesh ngjarje shumë të rënda, kjo lidhet kryesisht me portin, sepse vin tonelata kokainë nga Amerika Latine, dhe kemi patur vetëm në muajt e fundit dy raste, dhe aktualisht që ne flasim është një anije nga Kolumbia e cila vijon bashkë me ekuipazhin të ri e bllokuar dhe sekuestruar në portin e Durrësit, është ajo anije e madhe që erdhi rifugjo pra me mal të hapur, është pak a shumë konsiderohet si mjet krimi dhe u kap kokainë e fshehur brenda qymirit, kemi pas dhe më pas një rast tjetër që shkoi me arrestime. Dhe ka patur Durrësi, nëse ndalemi, ka patur ngjarje të rënda mafioze, eksponent shumë të njohur të krimit organizuar. Veqoj këtu Edmond Çekiqin, atentatin dhe Plarin Dervishajt, më pas atentatin dhe i prokurorit, më herët ka qënë vrasje e ati që konsideroj si padrino i Vlorës, e kam patur tani dhe në mision, Edison Arizaj, një personaj në shumë dritije, është vranë në Durrës, po, është vranë në Durrës. Pra një personaj që u vranë në Durrës dhe kjo të regon shumë për mënyrën dhe për hartën e krimit. Vlora është një tjetër qytet që është në hartën e kuqet kriminalitetit, kohët e fundit ka ndryshuar pak sa strategjisë, sepse vlonjatët nga vrasjet që bënin në mënyrë demonstrative
kanë filluar pati një periudhë shumë zhduke, tani është marrë me disa raste, unë jam marrë me disa tjerë, pati shumë të rinjë të zhdukur të cilët mendojnë që mund të jenë hedhur në det për të zhdukur përfundimisht mos gjendet dhe as trupi që ka të bëjë. Asnjë gjurmë të tyre. Absolutisht, domethënë ne kemi disa raste të skeduar, kemi folur me familjarët, mendohet që shkonin deri në format më ekstreme të azhësimit të tyre të zhdukjes së tyre, dhe sikur u kamufluar në këtë formë, sepse duke mos patur trupin e një personi të zhdukur, sigurisht nuk mund të ketë të nesërmen shumë e vështirë për të ngritur akuzën. Elbasani është gjithashtu një vend, një qytet problematik, dhe ne dimë se sa shumë ngjarje ka patur 13 të tilla vetëm ekzekutime. Përmendëm më herët në ngjarjen që ka të bëjë 13, jo 3, jo, 3 qendra. Durrësi, Vlora, Elbasani, Shkodra. Shkodra po ashtu. Fieri është një qytet shumë problematik. Do thotë një shqiptar. Jo, jo, është, jo, për shembull nuk është në hart Berati, jo, harta, nuk është Korça, nuk është mund të jetë Erseka. E kupton, nuk mund, pra nuk janë disa qytete, Përmeti, Dibra, Kuksi, etj me radhë, Tropoja, Tropoja disa vite tani është marrë për shkak dhe edhe të angazhimit të maherë. Angazhimit të politik. Por edhe të angazhimit politik. Fieri është ndryshe, po ta shikosh, kemi shumë pak vrasje, po, sepse ka një lloj marrveshje me sa duket me zbotës së krimit, ose ka dhe një gjë tjetër. Bazat e atyre që konsiderohen si bosët e krimit janë vendosur në Tiranë e para ose jashtë vendit, dhe e dyta, atje kemi hidrokarburet, me cilat nuk merret askush. Po të shikosh, nuk kemi patur asnjë arrestim apo goditje që të fillojë nga Aja deri tek Zhoja dhe të ketë realisht përgjegjës për atë çështje, që është shkatrim i një pasurie kombëtare dhe ndërkohë nuk sjell asnjë benefit për qytetarën shqiptar. Nikla pastaj, që sigurisht është edhe ajo lidhet me Durrësin, por unë do të ndaj veçmas sepse të gjitha gjurmët e krimit, provat e krimit, fijet e krimit, mua dhe Artan Hoxhës na dërgojnë në Nikël. Pra, si zonë mbulon Durrësi, por në çdo ngjarje, vritet të ndjeri Artan Santo, motori që u përdorë në ngjarje, zhduket te kura e Gjolës. Vritet një tjetër biznesmen, gjurmët zhduket në Nikël. Ka atentate mafioze si që ishte rasti Behar Sofis, urdhri erdhi nga Nikla. Ka vrasje në Lezh, urdhri erdhi nga Nikla. Kishin vrasje në Shkëlqen Kastratit në Fier, autori dyshuar ishte nga Nikla. Pra, prodhon shumë kriminalitet dhe kjo lidhet me disa arsye. Spari që a është një zonë e kontroluar dhe është totalisht domeni kriminelve, dhe zdyti ka të bëj edhe me mënyrën se është edhe vendosur si zonë. Ndërko Tirana, unë mendoj që nuk e ka krimi dhe të kanë thënë dhe në misionin e më pashëm, nuk flas do të për emra kriminerës dhe trafikantër, sepse kriminerës dhe trafikantët janë si pas mendimin tim në parlament, nuk janë më në rrugë. Unë mendoj që ata kanë vajtur në parlament dhe përmes këtyre koncesioneve, fijeve të tyre të padukshme, ata po kontrollojnë vendin. Shtu e shikoj unë modestisht. Nëse o të të tëson... Jo, shumë oke. Ili, do të shtoj vetëm diçka kap të kjo të shtoj. Dhe them për pjesën e hartës. Dhe më thënë, hartën më të mirë të krimit, pavarësisht neve që merim për ditë me këtë punë, për këtë vit e ka bërë Nureddin Dumane. Dhe ka përshkruar ai thonë. Ai nuk ka bërë hartë në zonat kuqe, e ka bërë më hartë në zonat zeze, e para e dyta. Si mbas prokurorit përgjithshëm Shqipërisë, zona me numër më të madh të krimeve denoncuara është qarku Gjirokastrës. Jo. Çfarë them unë tani? Po sepse në Gjirokastër jo, aty në një rajë, në një jo, aty denoncojnë dhe për pulën. Po. Sepse si numër denoncojnë si, si për meti. Si numër krimeve. Si Gjirokastra i arrit çik me Malia i me Tepelen, po prap aty rrin ata se kërcyra me përmetin ku ta çojnë. Ndërkohë, zona që ka më pak denoncime në Shqipëri është qarku Dibrës, se Dibranët nuk e kanë traditën e ankohen te policia, zgjidhin veto. E zgjidhin veto. Pra, prandaj po them që këto të dhënat zyrtare, unë zakonisht nuk se janë thuaj nuk përputhen me realitetin. Prandaj thash gjithë këtë gjë. Kurse tek pjesa tjetër, do të thosh atë pjesë të shpëndarja gjeografike e krimit, zonat janë si mbas në varësi të balancave që ndodhin aty. Pra, për momentin, duk rat çik qetësi Shkodra u rrit shumë Lezhë. Se janë në komunikus ato. Pra, ku ngrihet diku, bie diku. Bie diku. Po, u ngrit Lezhë, kush është afër Lezhës? Zona e Fushëkryjës, është Nikla, Zeza, Çana të fshatat aty. U ngrit, pse po bëjnë luftë me njëri tjetrin. Ka futur dhe Shijaku në aleancë aty. Pastaj ata kanë marrë dhe Kurbinin. Dhe konfliktet janë aktualisht po ndodhin në atë zonë. Pra, është në ulësirën perëndimore janë përplasur aty njëri grup. Vim te pjesa, njëra, domethënë, zonë që është shumë aktive për momentin. Sepse në zonat e tjera ka pata televizje, janë për çik më të zgjuar, janë për çik më të mençur. I kanë mësuar, u kanë thënë ikni, po i nik këtu s'kemi çu bëj. Ikni që t'u harrojnë. Kan ikur atë. Po për shkak të shikosh Fierin, kjo është çështje balancash hylli, nuk janë shumë të ekspozuar.
Pra në firë, bosët e krimit nuk janë të ekspozuar. Për që kanë më të menqur se... Pra ata mund të shkojnë, mund të marrin tendera, koncesione, mund të marrin para publike, por i marrin... I marrin dhe këta, kur të mbrin të këmë. Atere kalem të trafiku... Se është rasti fundit i Elbasanit, që ne kemi trajtuar, ka dhe një sekuestrim, që gruaja e një personi cili dyshohet për ngjarje të rënda kriminale, kështë e marrë tendera nga... Për kështë e marrë para publike. Kjerë. Atere kalem të trafiku i kokainës dhe i heroinës, nështë. I drogëve të forta. Tani, duket që përfshia shqiptarëve në trafikun global të kokainës është mjafti dukshëm, sidomos gjatë muajve të fundit. Janë kapur nga arkesat më dha, si që thamë, me disa tonë, si që përmendëm rastin e fillimit, që ishte si një prolog i hyrjes në një hyrje në bisedën e sotme, me kokainë që nisën nga Ekuadori, Kolumbia, Brazili, Peruja, Australia, dhe Europa. Që po ndodhë me trafik në kokainës dhe i në qëfar niveli janë të përfshirë trafikantët shqiptarë, zoti Hoxha, shpesh temi dhe ludojmë këta janë të rëndësishëm. Janë vërtet kështu këta shqiptarë dhe po rritem kështu. Sa bre pyëtë i ty, unë pada e mundësit bëjnë veprim matematikorë, dhe më thonë, se sa është paraj që kalonë dorë vetëm e ingarkese të tërë. Pra, vetëm e qmimi në shumicës, se aty është tregë. Bursa më, ne kemi gjdo loj, po e ke parë, ne kemi gjdo loj bordi e Shqipëri. Po i vetëmi bord, që të qmimi është stabil dhe nuk kalu hatje, e qmimi i narkotikve, aty s'ka hy shteti. S'ka hy zyrtarisht, e? Këti gjuar të? Këti gjuar bord për qmimi e bananas, e disa ka shkuar qmimi e bananas? Pëse thot njëri edhe? S'kemi bord në për banana. Sepse qmimi e bananas varet me qa vjen brenda. Qa është madhe i brenda e likurës? Kloti përmandi ata anijen, që nga ka ardhën ande dhe u kap ajo kokaina, dhe unë, nëse do t'isha prokurore e saj qështjes, do t'a li anijen, se ata mrapa mund t'jitë nëjë kompanit, nga qojnë arbitraj, edhe do nga shkoj, si ku kemi kapur 25 ton kokain, ne 25 kilja kemi kap. Aty. Kemi blokuar një anijet tërë me gjithë qymyrin, se ka ardhën me qymyra, ja? Edhe me ku i pashin brenda. Dhe i kemi blokuar, aty i kemi sekuestruar. Nga sa largë vinte ky qymyr? Nga Amerika Latine, nga Kolumbia. Amerika Latine, po, tani e kemi marrë, po i mbajmë aty në. Nërkot çantën e kapëm, meru me çantën, meru deklarimet atyre, dhe ti vazhdo hitimit, provoj dhe blokoj atyre. Pse i mbajmë një anijet tërë, ke blokuar dhe kalatën e portit. Si i mblokuar dhe kalatën. E kemi lanë aty. Tani, po përmën vetëm rastet e fundit të muajt qeshorë, nuk përshkojmë lartë. Në 7 qeshorë, DEA Amerikane dhe Policia Federale e Brazilit, kapën 350 kg kokain në San Paulo, në bazën e sigur, për aty ku është shumica, ajo quhet bazën e sigur, dhe pasaj u kapë nga arkesa në Portugali... San Paulo është porti madhë, po fletë më në Brazil. Në Brazil. Po Brazili është vënd tranziti, nuk është vënd prodhus i kokainës. Dhe u kap pjesa tjetër 650 kg. Po, aty kush operon? U kap Peruja? Peruja, Bolivia, aty e nxirin. Bolivia, e nxirin aty. Pra, nëse kapet në Brazil, kokaina vjen nga Bolivia dhe Peruja. Ne zakonisht aty kemi kap nga arkesat, disa nga arkesat, kanë qenë me atë logon e famshëm, për kujtonë, e ka qenë nga arkesa që na ekspozoi fort, që le zonë dhe kësë Elbasani. Elbasani është bërë me dy Elbasani, janë ka duri treta tas, s'kujtojt me njëri. Po, ajo doli, u kap në Brazil, vjen nga Bolivia. Tani, vetëm në, kjo e 7 qeshorit ishte një tonë. Në datën 12 qeshorë, në Peru, motan andëve, kape 2.2 tonë. Dhe kapen 2 persona që antidroga jonë ishte kapë në 2014, një ka kapë... Shqiptarë. Po, po, po. Frans Malo dhe Gentian Meta. Po, kjo që përmendet, si të mos kjo në lemin e fundit, ja këta. Këta qonat i kemi kapër në këtu me 2 kile heroin. Nuk ishin pak në 2014, në brëndën Deran, me 2 kile. I kapën, janë të lirë, shiku ishin. Sigurisht që këta nuk janë bosët e asaj. Këta janë... Dore parë. Këta venë dhe regulojnë marveshjen, merim infrastrukturën, japin garancit aty, vendosin kur bëhet pagesa, si bëhet pagesa, por parimi është që bosin nuk e prek malin, nuk rrit e portit, që koja përshkarkohet apo ja. Tjetra, kemi dy forma të shfaqet e këpëzora fort të trafikën kokainës. Kemi kokainën që bëhet jashtë, pra jashtë teritori Shqipëris, ku vetëm paratë ju në Shqipëri, dhe kokainën dhe trafikën kokainës ju në Shqipëri. Që të futësh kokainë në Shqipëri, duhet kesh një kontrol mbi portin, dhe në besoj me këtë duhet merim, më shumë, mbi portin e Durrës. Tani, një pyetje që është shumë në interes publikut gjerë, besoj unë, se ne e themi gjithë të edhe duke si një film, po pëse kjo drogë ka qenë madhë duhet kalojnë nga Shqipëria, kërë e mund të kalojnë direkt në Evropë? Ja, sa njësa të shpikojnë? Kjo është... Atere, se të thashë duhet kontroluar portin.
Praktikisht, një organizatë kriminale shqiptare intereson më mirë ta zbarkoj në Anvers, në Belgjikë, në Rotterdam, në Holland, 2.2 tonësit do zbarkonte në Rotterdam. Pra, ta kishë një kimis, që e kishte tretur në lëng Asparagu, pra që marrë kokainë. Asparagu, që është kjo? Po, përdore, për Salapa. Bima Jeshile, për Salapa. Pra, e kishte futur aty brënda dhe a i ka bërë një punë, dy fish, pra e ka marrë, e ka bërë lëng, e ka paketuar në konserva Asparagu, do e silte në Europë, do e merte pra ma lëng, ta përpunonte, ta krente në plurë. Në më thënë, kërgja punë? Deri e ty kishe shkuar, për ndaj për më nësire. Pra, kemi këtë pjesën që bëhet jashtë, dhe normalisht ata do të aqojnë sa ma afër tregut, a ju në kostot. Po pëse e silin Shqipëri? Pyte që bëreti. Atër, e silin në Shqipëri, sepse kostua e të silit në Shqipëri, u del më lirë se sa të aqojnë direkte tregu. Pse? Sepse në port pagojnë shumë pak se që do pagojnë në Rotterdam. Do në portit Durësit i jepen më pak lek? 300.000 euro më pak. Nga kesa kontenjeri. Se sa ka e brënda ati nuk ta prek njëri. A i merë 300.000 euro dhe latë. Po, dhe ajo hynë. Por, qëfar do thot kjo? Do thot që ati i del më lirë, ta sili nga Amerikë Latina, ta fusin Shqipëri, të pagoj këta të porti, të pagoj këta që kontrolojnë portin, ta ndaj në copa-copa, pra, se zdo qoj 2 tone e jashtë, zdo qoj që po u kap 10 kile, 7 kile, 8 kile. Pra, shkjo ndarja pas ta e kupon, se a i prap një bordën tjetër. Jo, po, një bordën tjetër dhe galoj. Qëfar do të them të? A i prap do të qoj atje? Po, pse i bje gjatë a i për të bërë një gjithë shkurt? Sepse kosto e gjithë të operacionit gjatë, i del më lirë se sa do qoj atje. Sigurisht. Pra, do të thot që e qara që kemi ne në sistem... Edhe manipulimin ndarja pas e gjithë dhe kalimin e tregun shqiptara, po të malizit... Ne, policët tam, janë shumë të lirë se sa ata atje. Dhe në këto kushte, ata parë për që i më mirë t'i bjenë gjatë, e të pagojnë më pak, se ta në biznesmen, një trafikant kokaine, në konceptin sot teorik, është biznesmen. I palishë. Po, shiko, ata tere, dhe një pyrje akoma me thjeshtë, ata gjekan lesira pas e këtu? Jo, gjega në cira, Yli, ne jemi... Përse duke të ka dhe një organizim këtu përse? Fjallia e fundisht duhet të përse përse kalitore. Nuk ka trafik droge pa përshirë në instancave. Ne jemi këthyre, jo sot, më kemi vite, më shumë se një dekad, që jemi këthyre në i bazë operacionale e krimit e narkotrafiku, përshirë e kokainës. Qa të thotë bazë operacionale? Që ti ke këtu brënda infrastrukturë, ke ato një qojtë në bazët e sigurta që janë magazina shumnice, dhe ke laborator për punimi. Qa do thë laborator për punimi? Po, laborator për punimi. Jo janë kapur, u kapa i librajit. Ore, ke aktualisht. Dhe laborator për punimi, pëse është laborator për punimi? Laboratori për punimit, sepse ajo nuk vjen pluhur, thjesht që ti mund ta kapësh. Vjen një mas tjetër. Ajo futet me, kryesisht ata përfitojnë nga lëndët e parat industrisë ushqimore. Aty e kishin futur të lëngu asparagu. Qa eksportojnë shumë e thjesht, më shko të tatimet, të dogana, dhe shiko qa eksportojnë në atje. Banane, asparagus... Ne marim, Yli, përveç vaj. Kjo mytë që vjen nga fundi botës? Kemi kapur vaj palme, të tretur vaj palme. Vaj palme që është... Se përdorim për industrinë në shqimore. Për industrinë në shqimore dhe një vaj... Atire, më tha një formë të re, unë nuk e dhja. Shqeqiri. Për shqeqiri si e bëjnë, e bëjnë si shqeqera? E bëjnë, nuk e lënë tullën të duke që ta kapi skaneri, standart si që kanë ata tullën e fashme, një kilogram që, po e lënë ashtu e lënë të shformuar, të futur brënda nga rkesë. Shqeqiri vjen rifugjë ose me thasë. Dhe ishe shumë... Do me thënë ata e bëjnë aqë mirë sa shpesh kur zbulohen kanë spionët brenda, jo se e gjenë nga... Ata dy djemë cenzore ti, njeri nga ta është më regjina për meti, nga dhe në Elbasan. Për meti shkeri për njështë mirë, më... Jo që janë njështë mirë, po do pagoni me bitcoin, më Juli. Këtëja po cili është aji me blua pa i saks. Do pagoni me bitcoin. Me bitcoin do pagoni. Tani e imaginon do të që nivel, ti ke polic me rogë 450.000 lek, që do kapin këta, po marin 2.2 tonë në Peru dhe do e pagoni me bitcoin. Ndërko, shkarkuam atë që ishe drejtori për gjithshmi, shefi kabinetit i ministri, sekretari për gjithshmi ministrisë mbrojtjes, a i që na pengoj ngritjen e satelitve në ajër. Kupton tani ku jemi ne? Ne po flasim, duke si ku po flasim për filma, nuk është reale. Si ku mos dalin me foto këta kush janë, do ishte pa besu, zdo në beson të njëri që ne kemi shkuar ati. Tani, po? Jo, në lidhe me portin, bje dhe akord plosish me tani, që mendoj që lufta është për sot është për kontrolin e portit të Durësit, sa her kemi patur në një farë mënyrë ndrim të atyre që konsiderohen bosot e portit, kemi patur edhe ekzekutime. Në që se aty janë autoritetet, atër janë të lidrë autoritetet me... Sigurisht, no? Mond që kiqi. E dini, Yli, qëfar dyshon prokuroria se përse u vra? A i kishte tenderin për pastrimin e portit. Dhe me ndohej që bashkëpunon të ngusht me grupet kriminale për të nxjerë... Kriminal që kishte... Po, kishte tenderin e pastrimit të portit.
dhe përmes atyre... Ishte kriminal, atyre... Jo, ishte biznesmen me letra. A i mund t'ishte dhe deputet? Ishte biznesmen me letra. Se mund t'ishte dhe ti me në kafe që kundi me. Të lutem, ishte... Jo, po ka qenë në media, i mund të kem qenë? Ka qenë në një nga platformat më të forte që sot të medjas. Ishte aksionere. Po, pa tjetër, me letra ishte biznesmen. Atëherë, qëfar ndodhte? Si pas hetimeve deri tanishme të prokurorisë, rezulton që ai përdorte punëtorët e tij për ta nxjerrë sasitë e drogës me ato, e ke parasysh karrocat e verdha ose kazanat e verdh që nxjerrin mbeturinat? Po, mbeturinat. Dhe mendohet që për shkak të përplasjes mes grupeve, sepse nuk arriti të nxjerrte në kohë edhe njërën nga ngarkesat, ai u vra. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që se ju pyetët pak më herët pse vjen droga këtu. E para fare, po të shikosh raportet e medjave holandeze, ose të shikosh raportet e policisë holandeze, bashkë me tani ne kemi takuar her pas here oficerët policisë që vinë këtu, një ndër shqetësimet kryesore që ata kanë është fakti që oficerët e tyre po korruptohen nga trafikantët. Por nuk është e njëjta gjë si të korruptosh një oficer policie në Holandë dhe si të korruptosh një oficer policie në Shqipëri. Nuk është e njëjta gjë si të korruptosh një punonjë sporti në Holandë dhe si të korruptosh një punonjës policie, punonjës sporti këtu në... Këtu i ke të rekrutuar, kur duash ti? Në Durrës, për shembull. Dhe pa tjetër që ju intereson, e dyta, unë mendoj që këtu janë përfshirë autoritetet, pse? Mjafton të shikosh sa shtetas kolumbian hynë në vit në vendin tonë. Qfar aktiviteti ka? Ku qëndrojnë ata? Punojnë këtu edhe? Pa tjetër, ka kimis që vinë nga vëndet e Amerikës Latine, hynë në Shqipëri dhe deklaron adresën ai, për shembull në Elbasan, ose deklaron adresën në Kukës. Çfarë turizmi mund të bëhet në Kukës? Çfarë turizmi mund të bëhet në Elbasan? Çfarë turizmi mund të bëhet në një zonë tjetër? Do thotë që mjaft të kontrollosh dhe të gjurmosh këto personazhe për të kuptuar se sa baza ose se sa fuqi operacionale ka këtu. E para, e dyta, kur media filloi të ngrihte dyshimet e para se në Shqipëri kishte baza për përpunimin e drogave të forta, në fakt u konsideroi se një gjë e mëse gazetarët e Kronikës po e thon këtë gjë. Në fakt koha tregon. Qeveria ka bërë më shkruan një nga kolegët dhe hiqën e vizave me Kolumbin. Po patjetër, ka shkon absolutisht janë vende shumë të lira, mund të ikë gjithë secili nga ne mjafton të ketë para. Problemi është që çfarë ndodh? Se është shumë interesante. Ata mund vinë këtu, po viz, po gjë. Shkojnë ne, vinë atë. Shkojnë, vinë dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Ata punojnë me dollarë. Nuk ka vëmendje, nuk ka vëmendje të autoriteteve, sepse fakti që porti i Durrësit është nën kontrollin e të fortëve dhe sigurisht me marrëveshje me njerëz politikës se nuk e bën marrëveshjen dot me ne, se ne s'kemi asnjë fuqi, do thotë që prandaj jemi në këtë situatë. Dhe prandaj kemi se kjo dëshmohet edhe nga numri i vrasjeve që kemi në Amerikën Latine. Ne kemi patur vrasje në Ekuador, kemi patur vrasje në Kolumbi, kemi patur disa ngjarje të rënda kriminale për personazhe të cilët kanë qenë skeduar këtu. Autoritetet shqiptare kishin informacion kush ishin. Kishin informacion që kishin shkuar sepse shkojmë nga Tirana në Holandë, nga Holanda në drejtim të Ekuadorit. Dhe nuk është se nuk kishin, ata jetonin, disa prej tyre jetonin me emrat e tyre atje. Nuk është se kishin ndruar identitetin, se kemi patur shumë një rast të fundit që mendoj që ka ndruar identitetin dhe nuk po përpiqet policia ta zbuloj deri tani nuk ka arritur. Çështja është që mungesa e vullnetit, mendoj, ka sjell situatën deri në këtë pikë. Vullnetit politik nuk kuptoj. Tani, okay. Fare shkurt, nëse keni një dienje, në fakt unë telefonova një ekspert të ekonomisë për të mësuar një gjë më shumë sepse edhe për të vinë puna për pastrimin e parave dhe te ky legalizimi i amnistia fiskale. Po projekti i amnistisë. Por ishte i kapur në një intervistë edhe sepse siç e dinë, domethënë shumë media në mediat panorë në vendin tonë. Përshiden e, që po flasim tani. Tani, në qoftë se ju keni, ore si futen se më shpjegojnë edhe njerëz shumë të rëndësishëm të këtij vendi, më shpjegojnë që nuk është se shteti fiton shumë nga këto drograt e forta. Fitojnë këtu krimi i nivelit të lartë të gjithë, po shteti si mund të futen parat e kokainës apo me ndërtimet e me këto në ekonomi? Si mund të legalizohen ato, si thua? Si mund të jenë të ligjshme? Po ndishja një ngjarje, në mos gaboj, kam qenë ditën e martën e kaluar. Që e takuar asisht një punojës policie, dhe në komë vjen një njoftim, dhe pyës, ore, po ekstradoni, gjë filanin, dhe i thaj me më. Dhe të mua të lutëm, dhe pëse është në ajer, nuk ka zbritu në tokë, nësë në prish punë, prit vijë. Të martën, dhe deri sot, a ishtë në ajer? Ka bërti i deklarim
policia e shtetit ka ekstraduar një nga Gjermania, një nga nga e thoshin, një nga Italia, një nga Greqia, dy nga Britania, po. Që ishin me dënime minimale. Për këtë nuk është thënë asnjë. Po ai në fakt është ekstraduar. Prita do dilte në media, s'ka dalë. A do nxitë policia? Se ka nxirë. Sot pyetja për kuriozitet prap, ore. Mos doli kjo e sollë për ta nxirë apo çfarë e sollë? Ka ardhur atë ditë me linjën e Barcelonës. Më thotë e kënë burgun e Reçit. Ky personi që kërkon ti me këtë emër e kënë burgun e Reçit. Të po ta përmend se më pyetje si pastron parat. Personi për cilin unë po flas është Pashk Rapi. Si e ka Pashk Rapi? Është aksioneri një kompani më të madhe të betonit dhe inertë të tjera. Nga u ekstradua? Ky u kap në malin e zi duke shkuar për Serbi. Për shkak të një dënimi që ai nuk kishte vuajtur deri në fund në Spanjë. Mali i zi e ka mbajtur për disa muaj. Unë mendova që ata do ta kthenin, po nuk e kthyen. Dhe ekstradoi në Spanjë. Në Spanjë, ky nuk është ekstraduar në fakt në Spanjë, ky është transferuar. Ka shkuar në Spanjë. Ekstradimi është tjetër gjë dhe transferimi është tjetër. Ky ka qenë në Spanjë dhe ka kërkuar të transferohet dhe ne kemi pranuar transferohet vita vuaj këtu burgu. Dhe ne që të mos e marrin vesh njerëzit se kush ky, si kishim të vërtetë kemi çuar drejtën në drejt, nuk është bërë fare. Ka ardhur ditën e martë me linjën e Barcelonës. Besoj në orën 17:50 minuta ka qenë Rinës. Është kompania më të mëdha sot në kryeqytet edhe në Shqipëri të betonit. Është një ndër kompani, Talesio 2014, që ka fituar tendera për rindërtimin në vlera shumë të mëdha parash nga Bashkia e Tiranës, nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Bëhet fjalë për fatura miliona euro parat marra nga fondi i rindërtimit. Të hyrët e pjesa që të kishe dhe klotë të morri, që të fimon në rindërtimit. Sepse ka një gjë... Se me që pjete si pastrojnë lega, da pjete si pastrojnë. Me rindërtimin, atëherë... Hekur, me klotit të morri. Po, hekur, patetër. Beton, qimento, lëndë para. Aty futën atë. Pra, i merë, pra, si futet investimi. Jo, rasti që të reguat, ju është shumë flagrant. Dhe prodho që pashk rapë. Kompania Alessio 2014, pra, një kompanie që ka shumë pak dënime, shumë madhe të fondi shqiptar të zhvillimit. Sepse ai të lirohet sepse cili është çmimi? Sepse ai ka dënim, nuk varet edhe nga pastërtia. Por fakti që se ka dhënë as nuk jepe, nuk dilte si lajm fare. Unë doja të shikoja ta provoja deri ku do shkonte rrok. Ça përfaqësonte, pse ça do bëjnë autoritetet? Jo, sot vetëm u binda që më tha, "Hi, kemi në burgun Filantha, edhe me sa dim ne tha nuk ka të ndërtuar." Si mund të reagojnë autoritetet kur Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Tiranës i ka dhënë kam një nga tropoja në Greqi. Në vlerë miliona euro për rindërtimin. Është një hetim i spaku të çelur. Janë fondet e rindërtimit të zoti Rakipi pas tërmetit të 2019-s. Është një ndër kompanitë. Pas kompanisë të vllajt të po them shumë se të gjithë ka shumë vinxha rreth rrotull televizionit tonë, marrin beton atë. Pas kompanisë së vllajt të Safet Gjici, kompanisë së vllajt të Gjemal Qefalis, është në treshen e kompanive që ka marrë më shumë para nga fondi i rindërtimi dhe bëhet fjalë për 30, 40 miliona apo 50 milionë euro. Dhe normalisht s'pa ka një hetim për këtë çështje. Janë para të marra, imagjino, se është shumë e rëndësishme kjo pjesë, janë kompani që kanë patur pronarin e tyre të dënuar për çështje të drograve të forta, ndërkohë hynte në institucionet shqiptare dhe fitonte tendera. Unë e kam bërë emision atë histori. Unë e kam bërë emision e kim në shënjestër, e kam trajtuar rastin konkret. Dhe është shumë flagrante, sepse ligji thot, nëse në mos gabohem, është në gjykatën kushtetuese seanca për ligjin për rindërtimin. Sepse është një ligj klientelist dhe kjo po tregohet, por nuk e mendoja kurse si që pronari i një kompanie të jetë i dënuar për çështje drogës dhe kompania e tij të fitojë miliona euro nga rindërtimi. Pra të tallen me fatkeqësinë shqiptare, ishte një fatkeqësi natyrore, katastrofë që mori jetën e 51 qytetarëve, miliona euro dëme, qindra të tjerë plagosur, ju e dini çfarë ndodhi në nëntor të 2019-s, se kemi qenë gjithë dëshmitar se çfarë tronditje psuan qytetarët. Ndërkohë që parat llok më e madhe i shkon kompanisë si një personi të dënuar për çështje droge. Ka kompani të madhe. Dhe sigurisht hoxha që nuk do flasin autoritetet. Ka kompani të madhe. Autoritetet nuk mund të flasin sepse autoritetet janë të përlyera. Për sa kohë i kanë dhënë para publike? Me këtë që tregoni ju, janë bashkë. Po janë fakte, unë kam bërë një emision për këtë çështje. Janë fakte publike, ka mjafton të hapësh Fondin Shqiptar Zhvillimit, tenderat e bashkisë për ta kuptuar. Sipas një statistike, një raport i OKB-s për drogën tregon se kemi konsumin më të lartë në botë pas Australisë, Shqipëria vetë. Me këtë dëshë të pyesni domethënë çmimi si varion çmimi
i kokainës në, apo i këtyre drogëve të forta, heroinës, kokainës përgjithsisht, në Evropë, në botë, po sa, si e është dhe të ne, sepse në bazë të statistikave të OKB-s, ne rezultojmë vendi dytë në botë, dhe kjo është një tje të mërshme. Shiko, ka një... Do më thënë, ne që kemi bërë konsumator... Ka diçka që nuk përputhet atë. Nuk e besoj asun. Nuk përputhet, sepse kokaina në vetë vete është... Po pse se kundështojnë një të? Është droge shtrejt. Pra, që të përdorësh kokaina, do të kesh para. Sigurisht, jam i qartë në të pikë. Një minutë, do të shpjegoj. Pra, kokaina është droge shtrejt. Sigurisht, numri për të rruzëve Shqipëri është rritur, sepse ne jemi vend origjine e prodhimit kanabisit. Dhe kush rritë e parcela gjithë vitën, e ka provuar kanabisin, dhe në vijesht kur të vite pabi në blok, do provoj dhe kokainën. Por ne nuk mund të jemi... Po kështu kalohet, i ka kaluar një brezi mirë. Kemi... Unë kam dhenë atë të plota dhe të qarta për brezin e ri, që ka bima... Që droga sintetike, ka kaluar të, ose dhe sintetike, më të rekonë të një mjek i njohur, mjek shumë i njohur, po jo kokainë, së shumë shtrejnë të rakipin. Me shërimin e më shpjegonte që këto sintetiket janë të dëmshme deri në vdekje. Po patjetër, pra, drogra sintetike po përdoren gjërësisht në fshatë. Por po përdoren, pra ju jeni qartë që nuk është e vërtetë kjo që ne jemi pas Australisë. Më çfarë do të them? Është si punë e buxhetit që ke për të bërë plazh. Kush ka para, shkon në palas, në dhërmi. Kush ka më shumë? Kush nuk ka, do rrin golem. Ose në anë ku të ketë ai lumë aty. Edhe rasti kësaj, çfarë ka para 3 ditësh në dhërmi? Se është një fest aty që bëhet dhe ishte mbushur plot me huaj atë, pash me anglez me rastisa për tjetër punë dhe i pash. Ata dhe mos vinë shumë se kanë filluar të vinë shumë se edhe heqin në një pinë. Ata ishin full. Dhe çau kapat pinë këtu këta. U kapën droga sintetike, sa të përdorën. Po nga ishin ata që ishin nga Kosova, se shqiptarët nuk kapën në Shqipëri. Kishin mbaruar shitjet ata tanë, edhe kishin ardhur, ta thonë kur luajt Roma me Feyenoordin, kush ishte fitimi më i madh. S'kishte shkoi grami i kanarrit dhe kokën, s'kishte tregu. Se e përpin ata. Ju si ata kishin edhe namin dhe mendonin që Shqipëria është në tezg ajo. Nuk e dinë që nuk është kaq kollaj. Ne në tezg e nxjerrim atin, nuk e nxjerrim në tezg këtu. Tani, më pyetë për çmimin e një elementi tjetër. Shiko. 1 kg kokainë sot. Meqense kokaina është rritur në nivel global për shkak edhe të Covidit, të depresionit që pagoj për kaloi shoqëria. Është rritur edhe në Shqipëri. Ajo që bëri problem Shqipërinë gjatë kohës pandemisë, pra nga marsi 2020-ës, dhe mbrapa ishte. Në Shqipëri, një kilogram kokain ishte më lirë se në Rotterdam ose në Anvers, që janë porte zbarkime. E njëta cilësi. Shumica. E njëta cilësi. E njëta, po? i njëti tregtar. Ati e kishte më shtrenjë. Kurse kur kaloni dhe pakica, dhe ajo që del në rrugë, me doza, që është 0.2, 0.3, 0.8, se s'ka më gram që është zvogluar dhe aty, në Shqipëri ishte më shtrenjë se aty. Atë logjika ekonomike do si ka mundësi. Kjo do thotë që ka tre. Dhe lirë, edhe e shet më shtrenjtë. Ç'a ndodhte? Sepse ajo që dilte në Belgjik për përdor rusit për punoj, rriti i vëllimi. Është shumë e fortë, shumë e pastë. Kjo përdoret direkt kështu siç është. Kurse kjo në Shqipëri, nga që nuk ishin kota për punonin, se tregu po thash është i vogël, deri me cilësi shumë të lartë dhe prandaj shkote nga 60 deri në 80 euro doza në Shqipëri. Dilte më shtrenjtë. Pra ne kishim shumicën më lirë, pakicën më të shtrenjtë. Dhe kjo ndodhte për një arsye jo logjike, sepse duhet të jetë aty ku është shumica më e lirë, duhet të jetë pakica më e lirë. Po kjo ndodhte për shkak të përpunimit. Pra aty përpunohet dhe derisa kalon disa duar. Kurse këtu s'kishin kohë të merreshin ata. Dhe edhe unë kur dëgjoja këto që vijnë nga jashtë, edhe habitet çka cilësi është kjo. Po është më ajo cilësi se kemi kohë ne të merremi ta përpunojmë. Kjo është sa për të mbajtur tregun e brendshëm, i cili gjithmonë pavarësisht statistikës tash i jepet, ka dhënë që të organizatat e Komunëve të Bashkuara kanë disa OIQ, të cilat prodhojnë raporte. Pra, ne flasim për shqiptarët, por shqiptarët, për shembull, po të jap vetëm një element. Shqiptarët nuk janë dot ndragëta, por ne punojmë me leje të ndragëtës, operacione për llogaritë të ndragëtës ose me dijenitë të ndragëtës, që është rasti i. Po mos llogaritin dhe këta shashin këta këtu. Përveç kësaj se vend origjine. Po flasim për gjithmonë për kokainën. Kanabisin është tjetër. Në Shqipëri kokainën e përdorin disa njerëz të cilët kanë para për shpenzuar. Dhe është në raport me numrin e popullsisë është një numër i kufizuar. Drogat pasur. Po pra, drogat pasur. Nuk është kështu sepse unë shoh njerëz të tjerë që e gjejnë me të gjitha mundësitë, përdorin të gjitha mundësitë për ta gjetur dhe kur s'kan lekë. Sot që flasim, konsumatorët kryesorë në Shqipëri janë të hashashit dhe të drograve sintetike dhe kjo duhet na alarmoj. Sepse drogra sintetike po e shkatrojnë rinin. Mjafton të shohësh janë të rinj dhe të reja që përdoren për shpërndarjen e hashashit apo drograve të tjera. Patjetër që është ulur ndjeshëm mosha e përdorimit të kanabisit apo drograve të tjera në raport me vite më parë,
dhe pa diskutim që është rritur edhe numri përdoruesve në raport me disa vite më parë, por nuk është shqetësuese, unë nuk e besoj kurse si që ne jemi të dytët sa i përket përdorimit. Është shqetësuese në raport me disa vite, por jo në këtë nivel siç thot raporti që ju cituat. Po ju mendoni që raporti nuk është i saktë. Po ka të rinj që përdorin, sepse ne kemi gjimnaze që përdorin hashash në mas, ka droga sintetike që përdorin. Ne komunikojmë gjatë gjithë ditës me njerëz cilët janë të përfshirë në këtë aktivitet se kjo është puna jonë për të kuptuar edhe trendin. Çështja është që kokaina në Shqipëri është domeni të pasurve. Natyrisht. Është drogë që kushton. Dhe në botë, dhe në botë. Dhe ju do thoni që në qoftë se më përpara kishim X, tani kemi Y shifrën, patjetër që kjo mund të ndryshojë për shkak se disa njerëz mund të pasurojnë papritur e tjera me radhë. Por nuk janë këto shifra dhe absolutisht të paktën në terren, sepse ne shikojmë edhe trendin atyre çfarë vinë të arrestuar në gjykatë, okay. Kush se donë e tjerë me radhë. Kalojmë te një moment tjetër shumë i rëndësishëm që është ndoshta më prekshëm për ne, sepse në fund fundit ne jemi të transportojmë e realizojmë si trafik njerëzit tanë kokainë dhe drogat e forta, por nuk është se jemi për shkak specifikave që nuk prodhohet do të thu, kokainës, mos ne nuk jemi prodhues të saj. Fort të ndalemi të prodhuesi të droga që ne prodhojmë, kanabisin, natyrë dhe shtëpit e barit. Se ju na përmendë dhe shtëpit e barit, po të sparin në natyrë. Shpesh institucionet e shtetit thonë zoti Hoxha që kanabisin në natyrë, po i vjen fondi kanabisin në natyrë është ikur, deri që është bërë anekdotike kjo edhe me ambasador që të kanë folur dikur, dije, par dije, që u zhduk kanabis, ju bëkshu. Po janë hedhur para, janë bërë seminare, janë bërë trajnime. Ç'është gjendja në natyrë? Atëherë, në fakt, drejtori i ri i policisë shtetit, cili s'mund të quhet më i ri, po e kishte e vuri si sfidë personale goditjen e kultivimit kanabisit në natyrë. Sepse ju duk një gjë më e arritshme se objektivat tjerë. Sigurisht që pati një plan masash, lëvizën shumë gjëra, ju kërkua policisë në mënyrë kategorike që kush do të rezultoj implikuar me këtë do penalizohet, u kërkua dhe në mënyra të tjera edhe poshtë botës krimit që shikoni se këtë vit nuk do të lejohet, dhe kur duke i skur gjëra përshkone në vi, ja kërcet kërministri me atë legalizimin e kanabisit mjekësor. A ju është një lojë tjetër dhe... Prit. Kur e fleta i mjekësorin, e digjojnë veta dhe ati, ata e marrin si për këtë tjetërin, se e dinë ata për që fleta i. Të përdorim për këtë që të përdore? Të marrin për këtë tjetërin. Dhe që ka ndodhur? Si vjetë, deri tani, zona më e nxehtë e kultivimit kanabisit, ndryshe nga vitet e tjera, nuk është një jugë, është veri e Shkoda. Ma dihëm për herë të pa një time kam parë parcele me 200 mijë rajnë, që pa kur. Si 200 mijë rajnë? 200 mijë rajnë në fush. Dhe është raportuar që janë korru 560 rajnë. Se ligji një lloj do ndonë, si 100 rajnë, si 10.000 një lloj. Po të raportohet realiteti, i bje që ka përnami, 200.000, që është në hetim, po merë, unë presë këtë reagime për të isë. Pak a shumë, mund të themi... Ure, një javë me zi e kanë korë, për të themë. Mund të themi ku është? Ure, me zi e kanë korë, u Shkodrë, thash, qarë ku Shkodrës, me zi e kanë korë. Po, afërsish ku? Dhe, përse ta shpjegoj, si kam mresht, pra, u perceptua kjo gjë tjetër kanabis me edhe pse kryeministri e bëri për të mbyllur historinë e incineratorëve, udhon edhe plasja të kanabis u morën me atë mileti. Kjo tjetër u perceptua e tillë dhe u mendua që mund të goditet pra kultivimi i kanabisit në natyrë. Në fakt ajo mund të kontrollohet, pra mund të minimizohet, po ti nuk mund ta xerosh dot atë. Sepse nuk i ndalon dot të rinj që kanë 10 vjet, 15 vjet që merren me atë, që nuk mbjellin dot gjë tjetër. Se nuk ka liberti. Dhe nuk ka asnjë lloj pune tjetër. Dhe ai do t'i mbjelli, s'do mbjelli 500 rrem, por do mbjelli 50. Çmimi i saj është lart. Ja vlen barra qiron. Ja vlen barra qiron. Pa, dhe... me 1200 euro kilo. Tani shumë e vështirë për të kthyer mbrapsht. Tani e para kjo, e dyta. Çfarë ndodhi? Pse në veri? Sepse në veri dhe unë habita, se nuk e besoja ishte parcela e tij, vetëm ku nuk parceli themon se është fush. Dhe më duke pa besueshme. Që mund, e para më duke pa besueshme për ata që kanë marrë për sipër për ta mbjellë, se duket na hëna. Sa ishte e parcel? Si ishte mundur? Kishin mbjellë datë bimën 60 ditë që nëzora vjetë, e shkurtër. Tani autoritetet policia... Ka vajtër policia, ma ka vajtër ta korri. Vajtër se u bagje dukshme sa se mbulonin dot. Janë arrestuar ca një, ca oficere policia ti, lanë arrest shpije, po nuk janë të durit, ata shketët kishin raportuar. Po ishte jashtë mundësis tyre. Në territorin e inspektorit policisë Hasan Hyseni,
kishte ardhur një fuqi më madhore dhe kishte mbushur dhe kishte thënë çepë gojën, sepse un po ndiqen gjërat në Shkodër. Në Shkodër brenda një muaji u vendos tritoli banesave ose mjeteve të katër oficerëve të policisë. E ishin kryesisht oficerë terreni ose apo gjë. Pra oficerë policisë gjyqësore. Dhe po mbante përshtypje, ora çfarë po ndodh në Shkodër që po e godasë se policia s'po bënte gjë në Shkodër. Çfarë po bëjnë këtyre çka? Ata thjesht po raportonin sepse kishin frikë. Nga që ishin sasitë më dha, po linin gjurmë ata. Nëse mendon ai do të vitë rradha për në burg, siç u erdhi. Dhe ai tha kam raportuar, un tha, për çfarë më arreston mua? Un të kam thënë që në këtë zonë ke kanabis. Ai nuk e kishte numrin sa ishte. Tani pyetja lind. Se është një operacion tjetër që po vazhdon në Shkodër, s'ka mbaruar së korrë rreth atje, do të jetë dita e pestë. Edhe ku çfarë zonë kishin zgjedhur ylli? Në afërsitë kufirit me malin e zi, avion italian nuk fluturoi aty. Po sepse është aeroporti i Bukurisë shumë afër. Po, dhe është aeroporti i Bukurisë shumë afër. Po, dhe kishin mbjell aty kishin gjetur vendin. E kanë studiuar se ata nuk kanë mbjell kohë. Skodrinore se. Dhe punonjësit ylli që shkonin atje, se duhen punëtor. Në Shqipëri sot kemi dy lloj njerëzish. Kemi ata që kanë biznese që duan punëtor dhe kemi njerëz të papunë që duan punë. Dhe punëtorët e di nga ishin nga Fushkruja. I ngarkonin me autobus. Po se ndoshta kishin dhe eksperiencë këta. Po jo vetëm po s'kish punëtor aty më. Nuk kish punëtor, nuk s'ka punëtor. Edhe kishin marrë nga këtej kishin çuar. Plus që vënë dalim mund të flasin, mund të tregojnë. Ka mbjell njëri se ka marrë leje, s'ka mbjell tjetri. Pra, si vjet kanabisi natyral ishte e ka zhvendosur në veri. Dhe aktualisht policia e ka zgjësuar të 200 mijë rënçë. Tani. Ka zgjësuar një parcel tjetër, një plantacion tjetër, goxhat madh dhe po punon aty, dhe unë pres tash veprime të tjera, sepse ishin sasi vërtet shumë të mëdha. Sigurisht që nuk mbjell askush në përmasa të tilla pa patur një leje ose një garanci që do ta korri. Dhe lejen kush e jep atje? Shefi i komisariatit, shefi i krimeve, drejtori i policisë, në drejtori i krimeve, kryetari i bashkisë ose politikani më i rëndësishëm i zonës, që ka akses tek qeveria. Pra, prandaj është zhvendosur nga jugu. Se dhe politikanët japin lejë tani për këtë punë. Po s'kanë ku ti punsoj njerëz ato lloj. Ai do jap lek nga xhepi. Atëre i ka thonë. Po këta qeveria demokratike që iku i futen në shkolla, e kupton? Funen në shkolla tani merrin diploma falso. O ylli, po ne u çud. Sa në shkolla nuk jam njëri në shkolla. Ne u çud. Parcela. Shikoj, ne u çuditëm kur u kap kajmaku me 20 kg. Po kur kajmaku andej erdhi, çudi ishte si u bë kryetar bashkie, nuk ishte çudi si po bënte punën e vet. Aty është zanatçi. Ai u kap zanatin e vet. Dhe kështu merret me lule me gjëra. Po çon si ka, ajo është thjesht makiazh pse. Makiazhi. Klodi? Në lidhje me kanabisin. Në fakt që kanabisi, kultivimi i kanabisit kishte psuar një rritje shumë të madhe në raport me ato çfarë deklaronte policia, filloi të kuptohen në momentin ku pati sulme ndaj zyrtarëve të policisë, ndaj punonjësve të policisë. Pas rënjës Lazaratit, ne e dim gjithë dhe jemi dëshmitar gjithë që Shqipëria u kanabizua e gjitha, pati një revansh edhe me thënë të drejtën në dy vitet e fundit në raport me vitet e mëparshme kishte një rënje të ndjeshme të kultivimit kanabisit, dhe kjo ishte për shumë arsye, për shkak se pati lëvizjet nga ndërkombëtarët, pati një luftë shumë të fortë, media po ashtu bëri punën e vetë, ndërkohë viti fundit, çfarë ka ndodhur? Ndodhi që trafikantët, kultivuesit kryesisht, filluan të ndiqin dy linja të ndryshme. E para punuan shumë fort me bimën që rritet brenda 60 ditësh, pra është ajo bima që rritet shumë shpejt, edhe që sigurisht nuk është cilësia më e mirë, por që kishte nevojë tregu dhe duhet dilte në treg, dhe e dyta janë shtëpitë e barit. Gjeografia e shtëpive të barit është gjithandej thuajse e njëjta. Ka patur shtëpi të bari në Fushkruj, ka patur në Lezhë, ka patur në Shkodër, ka patur në Tiranë. Në Tiranë vetëm dy javët e fundit e thash pak edhe më herët kanë qenë dy shtëpi bari me sasi të konsiderueshme ta shashit. Problemi cili është këtu? Problemi është që këta nuk po merren më, pra policia, duke qenë se ka dalë situata sipas mendimit tim jashtë kontrollit, nuk po merret më të shkojë te trafikantët. Çfarë po ndodh? Me shtëpitë e barit mjaftohet duke kapur një elektricist, një inspektor të zonës, i dërgon brenda atë pronarin e shtëpisë, e ka me qira se ka me qira, e konsideron dosjen të kopësitur dhe nuk po shkohet tek ata cilët janë njerëzit e interesuar direkt dhe janë njerëzit që financojnë këto shtëpi të barit. Ju keni vajtur në një tani se në këto në teren keni vajtur dhe ky natyrali. E di unë këtë gjë, po te shtëpitë e barit. Po ju në një jo. Un kam hyr. Shtëpitë e barit është termi shtëpi bari, është për shumë vite i quaj laborator. Në fakt ai nuk ishte laborator, laborator është diçka e madhe. Dhe kur raportoi nga që kapish një rradhë. Si përfaqe. Më përpara thoshin u kap një laborator. Në fakt ose ishin laborator. Po. Aty ishte kultivim kanabis në ambientet mbyllur.
Dhe pse bëhet në ambientet mbyllura? Bëhet sepse vërtet sipërfaqja është shumë e vogël nga fusha, po ti mund të marrësh 3 duar, 4 duar. Dhe ti edhe po s'ka diell, po e shi jashtë, ti ke ndez llambat, ti vazhdon. Cilësia është më e mirë dhe ti e nxjerr në treg në çdo moment. Ky është avantazhi. Prandaj tregu në Shqipëri ka qenë i ngopur. Me 3-4 duar do thotë. Po po, 3 herë në vit. Dhe çfarë ndodh tani? A e zëri se e bën fabrikë? Çfarë pse u shtua kaq shumë në Shqipëri, shtëpitë e barit? Sepse shqiptarët shkuan jashtë do bën specialist atje. Një pjesë e tyre u zbuluan, u shpallën në kërkim, u dënuan, dhe u kthyen. Dhe ne i trajnuam, i çuam në ato kultivimit të në natyrë dhe i morëm specialist për kultivimin. Po nisi këtë shtëpi e barit i bën Tirana po më. Jo, ka gjithandaj ka gjeografi të shpërndarë. Vetë aty ai tha Klodi, në Tropoj. Në Tropoj. Po në Tropoj kishin dhe rastin që ruaj parcela me C4. Parcela ruaj gjithandaj po. Parcela ruaj me C4, unë s'kisha dëgjuar zoti Rakipi që të ruaj parcela me C4, pra me minë të telekomanduar. Deri këtu kishte shkuar puna, çështja është që ka gjeografi, nuk është vetëm në një vend, ë? Ka patur thuajse në gjithë Shqipërinë, në malësi të madhe. Tani pa një ngjarje, një grabitje, shkuan për të kapur grabicit e bankës ata, gjetën shtëpinë e barit. Po shtëpia e barit është thjesht emri teknik që ka ajo. Madje, për shkak të intensifikimit gjatë këtij viti të kapjes një numër të madh të shtëpive, janë kapur pothuajse gjithë Shqipërinë. Nuk ka është shpërndarja më si themun, më gjithëpërfshirëse se kanabisi në natyrë. Sepse thash realizohet fara kollaj, në qofse ti gjen njeriu në duhur aty, kryesisht OSHE-ja, që të bëj lidhje, flas për paragjeshmoj, se tani kanë hyrë ca llamba të reja në treg, në ishte Amsterdam, vajte Kastile për t'i parë ato që kishin dalë atje, sepse andej vjen brendi, ata kishin zirë në shqitje llamba që nuk harxonin shumë energji. Do janë gjetur dhe këto. Po, kishin gjetur. Jo, me nxehtësinë duhet rritet. Po jo. Se nxehtësia prapë harxhon. Ajo nuk do nxehtësinë, ajo do ndriçimin. Vetëm ndriçimin do që zvendçon fotosintezën, pra që dritë në diell. Dritë në diell, që bëhet fotosinteza. Po, proces. Pra, ata kishin zirë llampa që nuk harxhonin shumë, po që të cilat kushtojnë më shumë se sa këto tjera. Tani, që të luftosh policia shtëpitë e barit, së pari duhet të ketë një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet e OSHE-n. Me doganët. Pse? Sepse këto janë materiale që tu prodhojnë në Shqipëri. Tani, në qofë se ty të hyrë, ka që lampa. Ato lampa përdojnë në studio, Juli, këto lampa tona. Që? Se ku të përdojnë shtetët? Pra, ku shi futat? Po na odojnë këto të përësitu këtë përnaj, që marë atyre. Po, ata e më mira. Ata e më mira. Që marë atyre borë, se në njene në aprishen këto. Dhe ti do të shikot që a standardi kanë ata. Pra, ata duan ventilator, se si do shkosh të shtëpi e barit, çfarë përdorin ata? Si kam gjetur unë për shkakun? Këtë gjeta. Ata përdorin disa element, si lënë të parë që nuk i përdor një industri tjetër. Për shembull, llampat e ndërçimit, 1. Përdornin ventilator, është një lloj ventilatori shumë i veçantë, sepse duhet të qarkullojë, duhet të prodhosh erën, duhet ta bësh vetë erën ti aty. Që atmosfera ajo mos jetë mbytse, duhet të lëviz, bëjnë impiante, prandaj kanë ta, që pa impiante të ajrimit që kanë ata, është shkencë më vetëre, nuk është industria ajo. A kupton? Dhe ajohet shumë energji për. Dhe përveç energjisë tash, se tani kanë ardhur te kjo pjesa tjetër, pra ka 100 mënyra nëse do ti luftosh. Megjithatë, thash këtë vit prioritet ju vu kanabisin në natyrë. Dhe i ndodhi ajo që ka ndodhur në Shkodër. Shtëpitë e barit unë mendoj si trend do të jenë në rritje, sepse ne kemi shumë njerëz tashmë të specializuar po. Dhe ajo bëhet fare. Janë dhe më të vështira për të monitoruar nga ajri, nëse kanabisi në natyrë pra, monitorohet e tjera me radhë. Morëm vil, vil, kishin marrë një rast. Juli, një kishin marrë një rast. Vil, një ekspert më bëri shpjegim që vil në rezidencë temperaturës që krijohet. Jo, është tjetër ajo më është llambat e vitra. Ka ecë ecë shumë shpejt në shumë. Po më dakord për procesin fotosintezës që kemi. Ojli. Në një rezidencë. Ku mësa kam parë unë atje, vilat fillojnë të 500.000 euro dhe shkojnë të 5 milion euro, e kishin marrë me qërata, mu, u dilte e sapi. Po aty të ka e rezidenca, nuk ju as polici, as dreqi, se ka roje të dere. Si do bërë? E dhe ata, aty ju kishë shkuar, mëndja kishin marrë, sa ishte ajo, sa metra kishin marrë? Më dhe që shkuar mëndja këture finjëve tanë, këte që kanë rezidencat pa nuk mëta dhe... Aty. Se aty ka qenë? E, aty ka qenë. Me që më pyet, aty ka qenë sa aty sy njëri. Cili polic ka kurajën të hyjë polici i Farkës, se Farka e mbulon atë, do vi Nazmiu, se Nazmiu e ka emrin ai, do vi Nazmiu ty tek aty ku the ti. Kush e lë Nazmiu në shkallë? Jo që Nazmiu ka bërë vit tani si duket keni dëgjuar gjë? Po e ka bërë këtë një emision para kujt duhet më një herë. E futa një herë një kronikë bëndë shaka tallë e Dirama thoshte i thoshte fshatave si jeni me kanabisin në fshatin tuaj këtë. Le të thoshë skrapar. Ska parë, vetë është e para disa vjetës. Tani si duket këtë vitë, mirë duket? Ka? Tha po e thamë,
Shkodra është mbytur. Shkodra një emision ylli dhe u ndala sepse ne kemi folur kohët e fundit vetëm për kokainën, por kemi shmangur totalisht çështjen e kanabisit. Kanabisi po provon sepse duket si realisht, duke qenë se kemi pasur sasi shumë të mëdha të kokainës që kanë ardhur në Shqipëri apo shqiptar që janë kapur me sasi të mëdha në vendet e Amerikës Latine, vëmendja nga kanabisi u hoq menjëherë dhe kishte një mungesë të vëmendjes nga ana mediatike. Çfarë më rezultoi në shifrat, unë i kam parë me shumë kujdes, jo vetëm përmes kontakteve nga brenda grupeve, nga policia, nga institucionet ligjzbatuese, kam konstatuar që ka patur një rritje galopante të shifrave të kultivimit të kanabisit. Po çfarë po prodhon kanabisi? Po prodhon konflikte shumë të forta. Në target janë vënë punonjësit e policisë, të cilët të detyruar nga rrethanat kanë raportuar e para, e dyta. Ne kemi janë duke ndodhur ngjarje shumë të rënda kriminale për kanabisin. Dhe nuk po i lidh policia. Krimi do këtë do sjellë. Patjetër, por problemi është që ne e kishim lënë jashtë fokusit dhe shifrat që un kam grumbulluar për afro 6 ose 7 muajt e fundit flasin në nivele të përafërta me kohën e Zotit Tahir. Dy momente, drogat e forta dhe kanabisin janë momente të cilat rritin nivelin të kalojnë në çdo pikpamje nivelin e krimit, si do diskutojmë. Pas një publiciteti shumë shkurtër. Jemi rikthyer, bota e madhe, kjo bota e nëndeshme, bota e krimit, por në te ne, përgjithsisht nuk është poshtë. Nëndhe, është lartë. Është e përzier, është e përzier, nuk e besoj, është kshuaj nga. Është poshtë lartë, poshtë lartë, poshtë lartë. Pra, me shtresa. Dhe zakonisht Zoti Hoxha në verë ndodhin në Shqipëri, ndoshta edhe në botë, po ndodhin shumë vrasje. Nga temperatura, po çfarë? Se vinqirojnë dhe logarita, nuk e di çfarë bëjnë këtu. Si ndodhin shumë vrasje në verë? Sepse gjatë verë... Ne kemi po është nga temperatura, është jemi shumë keqë, se temperatura të vitë janë shumë lartë. Me statistika, edhe të medje dhe statistika zyrtare, ka dy periudat vitit që ka një rritje të kriminalitetit. Vrasje. Ku bjenë sy dhe vrasjet? Janë dy momentit kur është periudha e pushimeve. Pushime në verë dhe në dhjetor, që janë festat e fund vitit, Krishtlindja dhe Viti i Ri. Po pse këtë? Sepse rritet lëvizja, vijnë emigrantët nga jashtë, edhe kriminalët janë njerëz, edhe ata e ulin vigjilencën, do festojnë, takojnë familjarët, takojnë miqtë. Gjejnë edhe rastin, thonë. Edhe ata e humbin vigjilencën. Për shembull, humbin vigjilencën kriminalët, ja edhe këtë se kishin. Në plazh ai nuk do vi me nuk do rrim blind, ato dalin te shezlloni dhe. Sepse ky është problemi i saj. Kështu që në këtë periudhë në Shqipëri trefishohet, jo trefishohet, por trefishohet numri njerëzve që hynë dalin në vend. Për qendrimin e tyre së mos në ulësirën perëndimore, sepse ne aty kemi zonat e plazheve dhe të pushimeve. Ndërkohë, nëse vjen njëri i cili ka problem, do vi dhe kundërshtari i tij se do kërkojë të arrijë. Dhe prandaj në gusht, korrik, gusht, edhe mesi shtatorit, gjithmonë ka një intensitet të nivelit të këtyre llojeve krimeve në rritje. Thash vjen edhe për shkak sepse kanë më lehtë të arrin kundërshtarin e tyre. Edhe pse policia atje shton trupat, t'i pe në fundjavë, a bllokohet Vlora, a bllokohet Jugu, po bëj çfarë dush ti, do bllokohet. Po pse bllokohet? Se ka kërcyer gjithë dynja aty. Qartë. Dhe ata që ne i shikojmë gjatë ditëve të javës në blind, të armatosur, në lokale të rojtura mirë, ai po erdhi në dhërmi ose në palas, nuk ka çfarë të bëj, do dali atje te shezlloni. Sigurisht do ketë 3-4 shok që e ruajnë, po prapë është më ekspozuar se sa një situatë normale. Tjetër, e ka policia më të vështirë të gjurmoj në zonat të tilla, në zonat të tilla. Po çku me çfarë të gjurmosh ata? Aty. Ti imagjinon ne çojmë policë. Janë më lart dhe më sofistikuar ato. Ndryshimi i tyre ylli është tek fuqia monetare. Pra, ne çojmë polic që nuk i del rroga të blej byrek dhe dhall, të vetë gjurmoj atë tjetrin atje që është po pi shampanjë dhe është nën deti, domethënë me krudon. Ky është dallimi. Ai rri në fresk, ky është krejt këtej policë fundi që takova dihet mos gaboj, patrull, gjë e parë që më tha mam pash zotën, tha thoj mban një lek po i ke vënë. Mbi uniformën tani në ver, mban një lek blu. Leqi është i dalboje, është i vjetër, po është edhe sintetik. I ngordhi nga vapa. Sintetik do thotë i vjetë temperatura 38 ishte sot, 37 ishte sot në Tiranë, 47, 50 i vishkon atë. Ndërkohë ju dhe aman, tha i se në avdikën, tha me këtë. Polisë e bashkisë, si shikoja, kishin uniforma të reja me bicikleta, me panon shkurta, por, i kemë për Tiranë. Edhe panon shkurta. Po, panon shkurta me bicikleta. Ata të rendit, i kanë zdekur me uniforma, këta shikoj, shtia ti i ka vajtë ku zëmban më. Aman, tha të la heqim të
do ta lajmë të bluzën poshta, po këta e mbajmë kota se nuk ka asnjë qëllim. Se s'është asnjë legal diplom. Atëherë kalojmë në një moment që është ndoshta nga më të rëndësishmit për shkak edhe të dramaticitetit që ka. Nureddin Dumani hoqi një pllakë dhe zbuloi një gjerisë të tmerrshme edhe të frikshëm. Me thënë, para e madhe e paguar nga vlera të ulta për të vrarë njeriu në zakonshëm, deri vlera të jashtëzakonshme të mëdha për të vrarë njerëz të rëndësishëm. Nga bota e krimit, por ndoshta edhe mtej ne nuk dim të themi, çfarë po ndodh me Nureddin Dumanin përveç që ka bërë kaq shumë krime, vrasje dhe di kaq shumë krime. Ç'kemi të re? Në fakt ai duket një personazh me të dhëna shumë të mira për të qenë një reporter. Se ka mbajtur shumë shënime. Ka mbajtur blog. Ka mbajtur shënime të shumta. Ka mbajtur mend, ka kujtesë. Është në gjendje të zhvendosë ngjarjet, të bëjë të besueshme. Se ka njerëz që mund ta dinë ngjarjen dhe zinë ta tregojnë. Ore, ka marrë një ngjarje dhe e tregon. Po, qartë. Po e bën të besueshme, mënyrën se si. Po, ta bën të besueshme. Të duket ta mbush mendjen. Dhe kaq pak reporter që kanë Shqipëri, thuaj. Tani, ai çfarë ka bër deri tani, si e shofu? Nureddin Dumani sigurisht për mua na dha një shikim nga brenda të asaj që ne e flasim çdo ditë. Pra ai na solli një po hy tek termat mjekësor, pra në qoftë se ne bënim grafin e asaj që ndodhte, ai i ka bërë skaner. Dhe na dha një mënyrë se si funksionon. Sigurisht ka shumë gjëra bota e nëndeshme që e quajtë e tillë, tani ka dalë sipër, por ai na dha një këndvështrim se çfarë ndodh aty brenda. Sigurisht që ai ka bërë një shërbim opinionit publik për mua, sepse duke folur kaq shumë gjëra, duke përmendur kaq shumë emra, një pjesë e mirë e këtyre janë zhdukur, janë larguar, kanë marrë masa, rruhe, nuk i shohim rrugëve siç i shikonin më përpara. Janë në pritje çfarë do ndodh. A do arrestohet? Për shembull, unë isha në jug dje, edhe më morën ai qytet më thonë, "Ore tha, ka thënë që për ne ky i thash unë vllajsh aq i madh kapitulli, sa ne nuk po mbarojmë dot ato që kemi lart. Kur të vim te ju do bëhet nami, apo?" Dhe çka ka thënë Nureddini? Ajo një nga elemente për shkak. Ai ka dhënë, ka treguar disa shifra për pazaret e vrasit. Që këta të niklin si përmend Kloti do të jenë çmendur, do janë acaruar. Se ai e ka ngritur pazarin shumë lart, ai thotë janë paguar kaq lekë. Ndërkohë ne e dimë që këta të vrisin për hiç gjë. Dhe ai duket sikur ka qenë, ai ka bërë blek, këta të tjerët e kanë ngrënë kot, pas kanë vrarë njerëz batjava. Por nga ana tjetër ne shpjegoj që shuma kaq të mëdha parash, u flitet 50.000, 100.000, 200.000, 500.000 euro, 1 milion e gjysmë të gjysmë më vonë tjetrën. Pra, kush mund t'i paguaj këto? Dy mundësi ka. O do t'i paguajnë këta të kokainës, se këta i kanë të para, ajo si e para për një kotë shkurtër, sasit madhe, ose të paguajnë të korupcionit, ta me kostum kashmiri, i folim të tendrave. Pra, vetëm këto dy drejtime mund të paguajnë kaj shumë. Dhe Nureddini nga ka treguar që po, është paguar kaj shumë, funksionon në këtë formë, ka treguar se si ka ikur policisë, se si ka ikur institucioneve tjera, se si ka lëvizur lirisht, si rinë e Kosovë, hindë e Shqipëri, bënd e vrasë, nikë të prapë. A i tregon si kur në këtë vënd, në si kur a që në pushusu, ka hyrë, marrë punë dhe ikë. Dhe ka bërë vrasin, do më thonë të duket një gjë kaq normale, kaq e thjeshtë. Po, sigur jemi në një rrugë. Këtë... Sa ti e kupton se sa i do më thonë gjë e parë që na që më shkoi mua në mendje kur kam lexuar ato deklarimet e tij, ishte ora sa të rrezikuar që kemi. Qartë. Klodi, edhe te Dumani, dhe ndërkohë një pyetje që unë ta kam bërë dhe njëherë në studio, po ta përsërit, pasi të thuash fjalë për Dumanin, se kemi në gjithëre, pse u acarua spaku me gazetarët, kemi në gjithëre, dhe kërkojtë mos publikojnë me dëshmitë e Dumanit. Ju jeni dy gazetarët që keni nëzirë dëshmitë të ti. Jo vetë. Po do të shpjegoj dhe atë. Me 100 gazetarë nuk kanë nëzirë, ti e nga më kryesorët. Atëherë, tek... Jo, thjesht dëshmi. Atëherë. Ne kemi marë, do më thënë të kemi përdorë dëshminë e ti, për ta lidhur me ngjarje që ne kemi trajtuar më parë. Atëherë, zoti Rakipi, për mua dhe për Artan Hoxhën, shumë nga dërrëfimet e Nureddin Dumanit nuk ishin asgjë e re. Dhe të po të ndalemi këtu, ne ishim marrë me ngjarjen e Emiliano Ramazanit, të Regis Runajt, ngjarje të tjera vëllezërve Haxhia, miqve tyre Dorian Shkoza dhe Angjël Ravdia, për të mos bërë një listë të gjithë të atyre që farë këshin dodur. Dhe në një farë mënyre, ose ngjarjen e masakrën e Bradasheshit, ku vra e Ndrita Libej me gjagjarin e ti dhe një shtetas turk, vrasën e vlajt të Taro Qeles, e tjera më radhë. Dhe
e kishim të qartë ajo çfarë kishte ndodhur, pra dinamikën e ngjarjes, personat e përfshirë tjera me radhë. Më herët unë kisha bërë lajm që Dursi kishte shpallur Talo Çelën në kërkim dhe Nureddin Dumanin për vëllezrit Haxhia. Mënyra se si e solli Nureddin Dumani, çfarë na dëshmoi? Na foli konkretisht, sepse për shembull, mbaj mend që në studion e kolegut Fevziu, kur unë kam folur për një nga ngjarjet që kushtonte 200.000 euro, një zyrtar i lartë policie hyri në linjë telefonike dhe tha zonja Lala po thuaj gjëra të pavërteta. Çfarë na tregoi Nureddin Dumani? Që në Shqipëri çmimet e vrasjeve shkojnë nga 50.000 deri në 500.000 euro, apo 1 milion e ca. Na tregoi që në Shqipëri është shumë e lehtë të gjesh një vrasës me pagesë dhe ta kontaktosh, ta pajtosh dhe t'i japësh paratë dhe ai nesër të kryen punë. Në Shqipëri, Nureddin Dumani na tregoi që një skuadër vrasësish me pagesë hyn dhe del nga Shqipëria si i doj qefi pas një kontroll policor. Nureddin Dumani na tregoi ato çfarë ne kishim thënë, që zyrtar të ndryshëm policisë, segmentet caktuara të policisë janë të lidhur me krimin organizuar dhe deri më dje mohoi kategorikisht. Kemi një punonjës policie të arrestuar, është ose u fajtor, duhet ta thotë spak. Në Shqipëri na tregoi dhe këtë gjë që shënjestrat, pra njerëzit cilë të targetoheshin për të vrarë, për larje hesapesh, për gjakmarje e tjera me radhë, vihej çmimi i kokës së tyre sipas asaj që konsideroheshin si shënjestër. Pra këto gjëra që ne i kishim thënë në forma dhe mënyra të ndryshme, Nureddin Dumani na i bëri të ditura. Ama një gjë nuk e kam patur të mundur ta përtypja si gazetare. Kishte të bënte me vrasjen e një gruaje. Këtë nuk e mendoja që krimi organizuar, pavarësisht se është bërë shumë agresiv, pavarësisht se po trafikon tonelata kokainë, pavarësisht se është bërë shumë i fuqishëm etj. Me radhë, nuk e kisha menduar asnjëherë që krimi organizuar shkonte deri aty, sa të vriste një grua që kërkonte drejtësi për të birin. Kam parë burra që vrasin gratë për xhelozi, për arsye nga më banale, se gruaja nuk i bën kafe. Kam parë. Po ishte paguar kjo vrasje kësaj gruaje? Pa diskutim, ishte paguar. Po, ishte paguar nga njeriu që më pas Nureddin Dumani e bëri vlla gjaku. Kjo ishte e tmeshme. Këtë nuk e kam për ty për dot si gazetare, sepse i kisha parë të gjitha, besoj edhe Hoxha bie dakord këtu me mua. Ne të gjitha i kishim thënë në një formë apo një tjetër. Ne kemi dalë disa herë përballë njëri tjetrit, kemi nxjerr detaje tjera me radhë. Sa i përket spakut, ta kam thënë edhe më herët në emisionin e mbarshëm, nuk është një gjë e re. Në 10 ngjarje ose hetime të prokurorisë, ne kemi patur urdhra të tillë. Nuk është detyra e gazetarit të ruaj sekretet e prokurorisë. Ai urdhër ju drejtohet vetëm atyre që kanë për detyrë ta ruajnë sekretin. Ne si gazetar kemi detyrë ta gjejmë lajmin, ta konfirmojmë dhe ta bëjmë publik. Kjo është detyra jonë. Dhe SPAK e bën për 1000 interesa. SPAK, përpara se të merret me gazetarët, mendoi që duhet hetoj nga doli sekreti. Jo vetëm këtë rast, po ka patur 10 raste tjera. Sepse ne kemi patur, nëse ju kujtohet, për Gërdecin kemi patur urdhër për ndalim publikimi. Kemi patur për 339-ën kemi patur urdhër për ndalim publikimi. Kam qenë njerëz që kemi marr bashk 5 urdhra, 6 urdhra, nuk e di sa kanë qenë atë kohë. Kemi për Nureddin Dumanin. Ai urdhër nuk ju përket gazetarëve. Çështja është që gazetarët në rastin konkret, në momentin që mund të paramendojnë, dhe ja po ju jap një shembull nga puna ime, besoj tani kujton në rastin e biznesmenit Rushdi Hoxha që u mor peng dhe u zhduk. Ne kemi qenë një grup gazetarë që kemi patur informacion mes tyre dhe unë dhe e kam bërë lajmin me 10 ditë vonesë, sepse nuk doja që personi të bëhesha un shkak që personi marr peng të vritej. Më kuptoni ju? Pra ne duhet kemi këtu kujdes dhe e dyta, lajmet duhet të jenë të konfirmuara. Fakti që një institucion mund të mos reagojë për çdo gjë, nuk mund t'i japi lirinë çdo gazetari të thotë gjëra të pavërteta. Nuk po flasën, nuk kam një informacion që kolegët kanë thënë të pavërteta, por po them që kjo është standardi sa për SPAK-un, po s'mund të kërkoj llogari SPAK. Çfarë vreti e keti tani? Jo, në çfarë kuptimi e kam, të lutem. Jo, në një kuptim më normal. Jo, ja, ta them. Për shembull, këtu është bërë një batërdhje e madhe me këto, sidomos të jo vendet. Po flas për mediat tradicionale, nëse shkojmë te portalet, pastaj një pjesë të tyre nuk i marr në konsiderat fare, sepse aty nga mëngjesi deri në darkë ka fashe theme, ka tymnaj, ka fake news. Po të lutem, dhe një pjesë të madhe të portaleve nuk i marr në konsiderat. I konsideroj si struktura shantazhuese dhe gjovënse. Nuk po hyj fare te aty diskutimi. Dhe aty pajtohem plotësisht që duhet ketë një kontrol shumë të rëndë nga ana institucioneve. Po flas për mediat tradicionale, që ne kemi detyrë të marrim lajmin, ta konfirmojmë dhe ta bëjmë publik. SPAK ka detyrën e vetë të hetojë, është historie e saj, nuk më përket ai urdhër, as nuk e zbatoj, as se kam zbatuar në të kaluarën, as nuk e zbatoj sot, as nuk do ta zbatoj në të ardhmen.
Tani kemi disa pyetje të tjera të rëndësishme, se ja duan përgjigjen çik më sintetike dhe më dinamike, në që edhe për limitet sa kohë kemi. A ekziston mundësia që Dumani të përdoret për presion ndaj politikanëve? Se për shembull, është fare thjesht tani që dhe si më situacionet që kemi ne, janë ajtë brishta, zotë Jorë, dhe ajtë të përdorura, të përdorshme, jo të brishta, sa më në thonë që ka dash të vras këte, ka dash të ose ka paguar dhe filan politikan, ka paguar dhe këj, ka paguar, mos të temi. Fakt, rreziku më i madh është që dumani të përdoret nga politikanët për esapet e të tyre. E pra, këtë është problem. Pra, politikanët vetë, ta përdorin, për mirë diferenca që ata mund të kenë, ta përdorin. Por, kjo është gjë më e vogël që shohun tek historia e dumanit. Sepse dumani është do zgjasi deri sa ketë nevoj ai që regjizori dhe regjizori... Dhe robinet që mbyllet. Regjizori do kryoj një film tjetër dhe do mërë me filmin tjetër dhe ndaloj filmi seriali duman. Duman është bërë një serial. Niso e me këtë pjesën që tha Klodi për pjesën e Spakut. Ne në fakt në media kemi qenë po them jo vigjilent, nuk e kemi se ne e konsideroj vetë reporterë. Dhe sot më shumë jam në rrugë sa jam në... Unë jam gazetar që s'kam zyrë. Por... Kjo është e rëndësishme. Në... Por, që ka ndodhur gjatë tyre viteve? Gjatë nërtimit të ligjeve dhe formimit të ligjeve për reformën drejtësi, janë futur ca ligje nga kanë penalizuar ne. Pa e ditur ne. Dhe unë e kam marrë vesh vetëm kur kam thirrën Spak. Ishin dy nena atje që të vini parë përgjegjësisë dhe s'kishe mbrojtje. Për shembull. Për dhe të detyroni që ti të tregoje burimin. Ishte neni 103, i cili me sa di unë është më tepër për zyrtarët, nuk është për gazetarët, dhe më duket është një nen tjetër, do të jetë i kodit procedurës penale, nuk kujtohet tani fiks. Dhe çka ka ndodhur? Që të mbrohesh në gjykat një gazetar, pra flasim për ne që jemi në reporter, ti duhet të gjesh një avokat zotin i cili duhet të referohet konventave ndërkombëtare dhe mundësisht proceseve që zhvillohen në Strasburg. Sepse vetëm gjykata ndërkombëtare e drejtë njerëzit në Strasburg ka gjykuar çështje. Për shembull në Britani ishte dënuar me gjop gazetari. Ne kemi rastin e patronazisë për tani për lapsin dhe avokati që un kam, që e kam dhe un, më thon Matlia është po Doriani është avokati i njohur që ndjek. Ndërri dhe bëri shumë mirë atë. Pra, edhe në atë rast gjykata, vetëm gjykata e drejtë njerëzit në Strasburg e mbrojti gazetarin dhe burimet e gazetarit, sepse tha, në qoftë se ky gazetar do të nxjerrë informatorin, atëre nuk do të denoncojnë më qytetarë të tjerë që kanë të dhëna sensitive kundër zyrtarëve të korruptuar, kundër grupeve kriminale, kundër politikës, dhe kjo do të dëmtojë besueshmërinë e qytetarëve të gazetarëve, sepse do të krijohet ideja... Burimi gazetarit mbrohet nga konventa dhe ky është një diskutim i mbyllur. Jo në Shqipëri, patjetër, këtu te ne ka përpjekje për ta zhbërë rolin e gazetarit. Gazetari anglez, strukturat shantazhuese që janë disa portale me median tradicionale. Dakor, se ky është diskutim. Tani mund të ketë probleme, zotëri Akipi, çështja është këtu po diskutohet burimi gazetarit. Gazetari nuk ka asnjë detyrim për të treguar burimin. Dakor? Pra në qëse ne do të regojmë burimin, atëherë kush do vinë nesër të trokasim dërën tymin, dërën tënde apo të Artan Hoxhës, për të denoncuar raste. E disa njërës në shkruaj ne në ti... A kemi informacione për... Për arestime të reja. Nuk të mërova pak atë të një parë që ishtë. E kalova ati sepse duhet të thoshe diçka të për pjesën e Spakut. Unë mendoj që ato për tishe prokurori Spakut, do kujdesë që jam te për të ato letrat, kër i bëj, pra që të mos dalin, sepse po dolen, mos u merë kot me ato atjet, dhe po merësh me të lalin e të poshtë. Pra, ti e ke pas aty, ti e burimi, ty të ka rrjedhur qezma, iku e këmë bëtë. Po nuk të se që duhet në dalin vetëm aty, se gjithë diskutimi po bëtë diskutim mediatik. Problemi është sot, a është pak në gjëndjet që të gjitha refrimet që ka bërë në Nuredin Dumani dhe ish miku i ti, Enrik Hoxhaj, ti përkthej realisht në prova dhe të blindoj dosje më shkuar në gjukat, se kjo është diskutimi. Zotir Akipi, diskutimi ne kemi këtu. Kemi një strukturë të posaqme që ka të plotë sot Biron Kombëtare të Hetimit. Sot që flasim, e ka të plotë. Zyrtarisht janë 60 hetues të Biros Kombëtare të Hetimit që kanë marrë detyrën, sepse kanë nisur dhe të rinë ditën e sotme. Sot që flasim, kanë shkuar në detyrë për herë të parë, mos gabojmë pas 2-3 ditësh mund të jetë dhe ceremonia e tyre. Atëherë çështja është, Nuredin Dumani, këto ngjarje që ne kemi parë deri tani janë vetëm maja e icebergut në raport me ato çfarë ai ka thënë. Janë duke u hetuar njerëz të rëndësishëm në këtë vend. Çështja është, Spak përpara se të merret me artificat që kanë të bëjnë me median,
Këshilla e vetme që shkon për këtë strukturë është të ulet, të kopsisi dosjen dhe të mos lirë shtigje që të nesër me se diqë kemi parë ne, kemi parë ca akuzat të rënda në fillim, i kanë quar sa për sy e faqat e në gjukat, dhe pas një 2 apo 3 vjetësh, ato akuzat kanë rënd si ku nuk kanë dodur asgjën këtë vënd. Dhe kjo duhet në shqetsoj, se kemi patu shpesh në njërës të rëndësishëm që mund t'jenë arrestuar një moment, më pas janë armistuar dhe ka marë paranga taksat e shqiptarve për burgimet pa drejta. Dhe kjo nuk duhet të ndodhë, pra pavarësisht nga pasiguria që ju keni. Nuk duhet ta lejoj këtë gjë. Okay. Tani çështja është, a do ketë arrestime? Patjetër, ka fol për shumë gjëra në Nureddin Numani. Pavarësisht nga dyshimet që ju keni për këtë problem, a ka një për arrestime të reja? Patjetër që do ketë, sepse ka fol për ngjarje të tjera, ngjarje të cilat janë duke u hetuar, personazhe të cilët ju janë kontrolluar banesat në qytete të ndryshme të vendit. Janë njërës shumë të rëndësishëm botës krimi që ka patur kontrole. Po nga këta që ka patur... Nikur është ndaluar njëri, ja? Deri tani nuk është ndaluar. Po dhe... ku kanë shkuar këta djetë? Tani më t'japë më shumë informacion base se... E tani? Nuk... Një pjesë janë këtu, një pjesë janë jashtë. Sa të tjerë janë... Deri një ratë këtu. Po rahat, po të zoti... Të të inseneratorve ku janë? Zoti Rakipi, ja të them një... Operacioni fundi për inseneratorët është bërë, mos gaboj, nga sot para 18 ditësh në Korçë. Kam patur një informacion të sigurt sipas tyre, që në Korçë ndodhi njeriu kryesor. Shkuam atje, rezultoi që vërtet kishte qenë, po nuk u gjet. Klodi. Po. Edhe unë habita se s'kishte dëgjuar ndonjëherë që ai mund të ishte në atë. U habita sepse më duket çuditshme që policia ta kërkonte atje. Unë e dija që s'ishte këtu. Po kishte qenë. Sipas atyre, edhe sipas informatorit pretendohet që ai ka qenë, po nuk e kanë kapur dot. Tani gata marrësh vesh. Kjo do marrë vesh kur të kapet. Këto tjerët që ne kemi mundësi t'i shohim, e dim që kush është këtu dhe kush nuk është këtu, por për mua nuk është shumë e rëndësishme u kapë u fut brenda, as u fut brenda. Po i qepë letrat i atij ai do kapet një ditë se s'ka ku të shkojë. Po u fshi nga shteti do ta gjej rivali. Se aty halli më i madh nuk është se të gjen shtetin, të gjen kundërshtarin, ata më shumë i ruajnë njëri tjetrin, nuk i ruajnë shtetin. Dhe ky është problemi tjetër. Zoti Rakipi, shih çfarë ndodh. Njëri nga këta bosët e krimit në kuadrë të operacionit Plumbi Art, nuk do të athem emrin sepse nuk dua të dëmtoj operacionin, ndërkohë që gjykata posaçme kishte... Të vetë të spako pas? Jo, s'ka lidhje me atë, po nuk dua realisht të krijoj probleme sa i përket operacionin. Ndërkohë që gjykata posaçme e kishte firmosur urdhër arrestin, ai ka udhëtuar nga Prishtina në Vjenë. Mfal, nga Prishtina në Poloni, nga Polonia në Vjenë. Kur u doli nga Vjena, po pra, në momentin kur... që urdri kishte dalë ndërko urdri arrestit për të. Ky nuk ishte në Shqipëri. Nuk ishte në Shqipëri. Ai urdër arresti kishte fuqi vetëm brenda territorit shqiptar. E vetmja mundësi që mund të bëjë ishte me një sinjalizim me kartel të kuqe në një vend të Bashkimit Evropian apo të tjera. Dhe ka udhëtuar nga Prishtina në Poloni, nga Polonia në Vjenë, nga Vjena në Poloni dhe nga Polonia sërish në Prishtinë. Dhe mendohet të ketë hyrë në Shqipëri në mënyrë ilegale ose përmes një pasaporte të falsifikuar apo me emër të rrem. Do të thonë, çfarë tregon kjo? Tregon që autoritetet shqiptare akoma nuk kanë arritur në nivel besueshmërie me autoritetet e huaja, që ndërkohë që këtu bëhej operacioni Plumbi i Art, vinin vërdall fosat Reneja në Shqipëri e tjera me radhë, ky njeriu fluturonte brenda 24 orëve, ka marrë 5 avion. Dhe nuk kemi, e ndaluan dot. Do të na thoni kush janë grupet më të rrezikshme që prodhojnë edhe po, më tepër. Po na ndalo pak të inceneratorët të viktima, ja tani do kalojmë tani. Rakipi se tani. Po flasim për grupe, po nuk po flasim për zyrtarë të veshur me pushtet. Këto janë grupet më të rrezikshme që prodhojnë më tepër viktima. Mund ti ke ti po fal, janë të ravizuar ajo. Shiko, edhe teorikisht sot e kemi një ide më të qartë se ç'është mafia. Shpjegohen kur situata dali nesh kontrollit dhe ka betejë, pra kur ndryshohet drejtimi i atij, sepse ata nuk bëjnë votime. Ata nuk aty s'ka votim. Atje ka atentat. Atje kush fiton? Ai ka fituar. Ky është votimi aty. Aktualisht, në situatën që ndodhi, mbasi ka patur patën nga 2018-a, një dy vite të trazuara, ka ndodhur disa lëvizje ekuilibrash. Pra në Tiranë, njëri që mendoi që mund të ishte më i fuqishëm i Tiranës, sot syn dot në Tiranë. Ka dalë në periferi. Gjallë është, i fortë është, i fuqishëm është. Është në këta që thotë këtë që lëviz hipi këtu shkoj atje, po buxheti aty nuk është më i madh se buxheti i Ministrisë së Brendshme. E më ja. Ai është më i fuqishëm në Ministrinë, kam shumë para se Ministria e Brendshme. Buxheti vjetor flas. Ministrisë. Kemi si emër. Tani. Dhe nuk e themi dot. Po themi që ky lloj niveli do të themi dot. Ky tani do të më shoqërosh nesër në SPAK. Ky është problemi. Ky lloj niveli për pasi. Por të premtoj publikisht. Me thuaj po dikë zotë thotë. Emri ti do duhet vetëm për një lajm në portal, kaq. Nuk dua ta
nuk ne na prish shumë punë sepse na duhet për gjëra të hetimin. Dhe më beso, ju e dini që nuk ka as çështje frike, as çështje mbrojtje, ka vetëm çështje dhe nuk e vras mendin për atë. Problemi është që duke qenë një hetim në zhvillim, sepse ka një hetim të cilën për të çështje. Po vetëm portal duhet Klodi, kështu që mund të lënë. Kështu që ky është problemi, por realisht momenti që do ketë një person përgjegjës për këto lëvizje që nuk është bërë mundur sepse ky është një skandal vetvete. Patjetër që unë të premtoj publikisht që do ta them. Por çështja është ju bë pyetje që çfarë po ndodh. Po në momentin që ka prishje marrëveshjesh në trafik kokaine dhe ikin 200 milion euro për një dorë, çfarë mendon se do të ndodhi? Po vrasë do të ndodh. Sigurisht. Sepse ti para s'ke për të kthyer, atëherë çfarë do të ndodh? Do të ndodh rrëmbim, do të ndodh zhdukje, do të ndodh vrasje. Fakti ka treguar që Vlora ka zhdukje masive. Fakti ka treguar që janë prenga u mor peng njëri pa fajshëm dhe u vra. Në Nikën u vra halla e Marklen Hakës, një grua krejtësisht e pafajshme. Çfarë janë këto? Janë larje e sapesh, janë konflikte, janë hakmarrje mes grupeve kriminale dhe në fund fare nuk është problemi se kemi qenë dhe një javë dy javë më herë këtu në studion tuaj që diskutohet me emra. E di pse po flasim me emra Ylli Rakipi, sepse ne vërtet se duhet ndonjëherë sikur puna e gazetarit kronikës është kaq e thjeshtë dhe ne kemi kaq të lehtë për t'i artikuluar publikisht këta emrat. Ne dalim rrugë nesër. Dhe ne shkojmë çdo ditë në gjykat, në prokurori, takojmë njerëz. Problemi është që janë shumë të rëndësishëm këta emrat, sepse nëse nuk goditen, janë rrezik për gjithë secilin nga ne. Po emra s'ka. Janë rrezik për gjithë secilin nga ne. Po. Sepse ne nëse ngelemi teorik, dëgjoj se është një grup atje se ne, jo, nëse ne nuk flasim me emra dhe nëse ne nuk ua themi të vërtetën në sy, unë mendoj që gjërat në këtë vend do shkojnë keq më keq. Ky është diskutimi dhe këtë duhet vënë fort teksin. Nuk është se ne jemi në këtë studio për të thënë disa emra sepse në fund fare, jo. Ne do flasim konkretisht sepse në këtë mënyrë mund të reagojnë institucionet, madje shpesh herë media kanë ndihmuar institucionet që të shkojnë në pista që deri dje as nuk i kishte menduar. Dhe unë dhe tani të paktën për një ngjarje që lidhet me Niklën dhe me Lezhën, kemi dhënë mjaftueshëm informacion që prokuroria mund ta ketë shumë të lehtë për të shkuar deri tek autorët. Problemi është që shpesh herë institucionet i mbyllin sy dhe merren me urdhra, jo po gazetarët nuk do të flasin. Jo vënia nga organizatat kriminale, zoti Hoxha. Një fenomen për cilin kemi folur dhe këtu në studion time. Dhe herë tjetër, a vijon ky fenomen? Nga çfarë dini konkretisht? Nga krimet më shqetësuese. Të mos për pjesën e biznesit dhe atij që është biznes, domethënë i ndershëm, dhe që është biznes i cili nuk ka mbështetje, nuk është implikuar as me politikën as me krimin, sepse deli pa mbrojtur. Pra që të bësh biznes normalisht, ti duhet të kesh garanci. Nga kush është vjen garancia? Garancia vjen nga ligji dhe zbatimi i ligjit. Nëse ti nuk ke zbatimin e ligjit, atëherë ti i varur, o nga ata që do të vinë të presin faturën, o nga ata që do vinë të luftojnë ata që presin faturën. Në kohën e fundit kemi vim te pjesa nuk është hequr asnjëherë nga skena. Është një nga metodat që prodhon para për krimin organizuar. Jo, dhe jo vetëm kaq. Çfarë bën? Çfarë bën? Pra, kur them prodhon para, kjo është burimi fillestar, sepse ajo çfarë bën? Ajo eliminon konkurrencën në treg. Favorizon dikë kundër dikujt, se nxjerr nga tregu tjetër. Ajo lista e mos gaboj 100 tatim paguesve, më të mëdhenj ka Shqipëria, sa herë që del, kur shkon tek Ministri i Financave, një kopje e shkon për djeni dhe këtyre. E marrin dhe këta, Ministri i Financave të këtyre. Po, unë kam ndjekur raste që ata kanë patur djeni, kur flas ata, grupet kriminale, që merren me këtë punë, kam patur informacion që biznesi X sapo mori të vëshën e rimbursueshme. Kjo pashtu që rimbursohet ajo? Domethënë mori kaq lekë. Po, mori kaq lekë. Vetë sepse ata nuk vete, të shiko, Ylli, ata nuk ka, të vënë fleta. Ata nuk të vënë gjob një shumë që ti se paguon dot. Ata e din çfarë të kërkojnë. Pra, ai e di sa lekë e marr dhe ai thot, kaq duam ne. Ha? Kaq duam ne. Tani, ky është një fenomen i cili nuk e lufton dot me policinë që kemi ne në këtë situatë që kemi. Jo vetëm me policinë, ka disa specifika. Jo. Flas me këtë, duhet të kesh një strukturë tjetër që të merret vetëm me atë. Mua më vjen keq për shembull për personazhin që unë i mbaj mend 97-ën. Që ne mund t'ja kishim shumë kollaj ti përmendin emrin deri para një 7-8 vitesh. Po sot Ylli ai ka një studio ligjore mbrapa. Ka një avokat, ai avokati ngri pa di. Dhe të merret dhe thotë për dëmtim imazhi. Dhe në qoftë se ti nuk ke një vendim gjykate të formës prerje ti thosh zotëri ja ku je i dënuar. Ai ka avokat më të mirë se ty. Tani, dhe ku është kryesisht e përqendruar kjo natyrë e biznesit? Për kjo natyrë e mirë ka me e gjovënjes, se biznesi është ai për krimin organizuar. Sigurisht që zona më e madhe ekonomike në Shqipëri është zona Tiranë-Durrës. Tu janë bizneset të mëdha, tu janë mundësitë më të mëdha për të paguar. Se ti mund t'i vësh gjob një në
në Leskovi. Po çfarë do i marrësh atë? Mushkën. Se s'ke çimë. Kurse në qofse ti shkon e godet në autostradë dhe i mitralon atë fasadën prej xhami, të showroomit atje, ai duhet të pagojë se vetëm një nga ato makinat që është parkuar aty bën 200.000 euro. Pra, ky lloj biznesi në Shqipëri, pra flas për gjovënien, është sofistikuar, janë munduar të bëhen më të kamufluar, të kenë më shumë lidhje, ti shkon për të qarë, për të qarë hallin polici, dhe ai të thotë, ke detyrime, pagoje, se unë nuk ta zgjidh dot, dhe kjo është e keqja më e madhe, dhe ty të shikon të vjen një faturë atje poshtë, dhe ata të thonë të përmendin emrin e filanit, ose, pra ato emra që na kërkon ti neve, ato emra përdoren dhe atje. Po filloj ti përmendet emri shumë nga ne, nuk merr dot gjobaj. Ka ndryshuar historia. Problematika tjetër që ka shëruar gjobëvëndjen, ka qenë vrasja. Pëse. Rasi që përmendi Klodi, të ati që morën e qua në dimra pa dajtit, që tregoje para se? Që i kishtë edhe në 200.000 euro për t'i vendosur eksploziv njërës nga dy kompanit më të mëllaja sot që mërët me administrimin e rrugëve të Shqipëris, me tender publik, po apë tunele, po apë këto që janë ja, në fondet publike sot. Pra, i kishtë thënë, do t'i hedhësh në herë kantierin. 200.000 euro? 200.000 euro, hedhë në herë kantierin. Pra, qarjet, cili ishte qëllimi vërtet ati, t'i hedhë në herë kantierin? Jo, ti tregonda ati që duhet kolite, duhet paraqite ati dhe t'pagonda i gjobën. Thashtë njëherë, është një natyrë krimi. Ka momente ullje, ka momente aktivizimi. Kjo është në varësi të situatës e rendit dhe gjësis në vënd. Në qofë se situata në vënd është më e fort, e rendit dhe që, bje qikë më nulje. Sasit e gjoba vinë më poshtë. Pasaj gjoba të niveleve që të marin makinën, që të marin lokalin, që të marin shpinë, që të marin pronën, ka plot. Po, gjithë e si kjo një sistem i qudit që mbede dhe kjo... O, Juli, nuk është i britizimi, jo, i britizimi që kemi ne. Juli, nuk është vetëm të, se ne nuk po themi gjobat vetëm të kriminelve, edhe në sektorin tonë... Po, ti gjoba në fusë edhe administratën? Në seksionin tonë, administrata po e po, por në seksionin tonë, të gjerë në media, gjobat janë një fenomen në... Që ju folit, folit Lodi... Që ka nevoj hetim nga në institucioneve, pa tjetër. Po prokuroria, mund të jetoj dhe këto... Jo, vetë mund të jetoj, jemi fjalli Lodi, për të se me që ma bërë ju pitit. Shiko, sot, kanë vërre, që organizata kriminale janë dhe financusën media. Kanë hapër dhe portale. Kanë vetëm. Ka organizata kriminale janë dhe portale? Po, ka portalin, ka, tje se shofë bënd djekë një gjarje. Që të këptoj një gjarje, se që po bënd djekë një por x portal. Dhe a x portali ti do shikosh disa të dhëna që ti vëduart në kokore, si ka mundësi, thëjtë. Si ka mundësi, thëjtë, që del kjo gjë këtu në këtë formë, edhe i fut e birat i tjetërit. Ore, unë jem dakord për pjesën e kompanive të mdha, biznesën të mdhaja, që herë ato krimi mund t'i sulmoj, mund t'i bëj, brendi i biznesi duhet të ruajtur, pa tjetër, më, pa tjetër. Ne nuk mund që të ndalojmë trafikun e kokainit, ne nuk do blokojmë gjithë importet që kemi nga Amerika Latine. Se je i pa zotit të të fuqin, ndalon ato. Se ndalon do të bota... Kësë do të të gjë. Po, vite pjesa e medjes. A di kush bërtasin më shumë? Ata që janë gjobë vëndë si më të mdoj. Dhe ata që janë në mështetit të shtetit, që vëndë gjoba me miratimin e gjymetit, po përdojë të temë, pra dhe ishtë të smanë, turk. Pra, që kanë miratimin e tyre. Kush vëndë gjobë më mdoj? Po, shko më shikojë medjan ati, se ka. Si ka mundësi që ti kalon nga një kotes, atje, del me një godin gjashkache, me madhe se i televizion komtarë, nga doli, nga buroj kjo. Kush janë financët e kësa? Ase ne po themi si nërtojnë kullat me Tiranë. Se kjo është më shumë për... Një minut. Jo, jo, drejt po... Një minut. Flas për... Qarë ndodhe? Ti shikon gjatë një jave ose një muaj bombardim të një institucionit. Ministrisë Financët. Drejtorit Tatime. Drejtorit Qarkut, policisë. Pas e pa pritë ma si zhduken gjithë lajmet. Dhe të hynë kërkon lajmet aty, ose një kompani, një biznesmenit ma. Dhe nuk janë me. Dhe s'janë me. Ma di unë kam arritur të anë që nuk arrit do t'i ledzoj, se janë disa portale që e heqin aji shpejt, se s'arrit t'a ledzoj, për vetëm e fotografoj edhe i kam tu. Kur jam i ngeshëm, filloj t'i ledzoj. Se vendosët dhe iqet përstaj. E heqin aji shpejt, po dhem, ka qenë një lajmi fundit, prit, dhe kishtë arruar aji që publikonte, se këta e në kolaj, dhe gjendem, po përthem, është një nga gjerë më dopte që ka policia sot të sektori krimit kibernetikë të zero, është nullë. Tani, aji kishtë nëzirë një lajmë që afus të botusit vetë, prënarit vetë. Spaku, thoshte, ka vajtur të jetoj një institucion i cili, thoshte, favorizonte një klient të qeverisë. Dhe e hoqin sekon, në sekon, për fatë që një mi shpejtë, se unë e fotografoj ma nisi e kam rojtur këtu. E kam rojtur.
Pra, Spaku e kërkova si lajm, prita ta do dilte më, nuk. Si ishte më në shtere. Nuk në qarkullim. Pra, edhe këta janë po një loj gjopë vëndës. Dhe këta më tepër, në sule neve që jemi ati, ne dalojmë e jullë se 4 gjaketa kemi. Qërët. Po, më thirë mu ati, në zili gjithë pami, dalojmë. Po. Kus, dalojmë. Ne, po të ishim të kjo pjesa, e dija onë se silë, shumë, jemi të kjo pjesa tjetër, dhe jemi, ata i shitën, thot, ata i blen, i fute i tjetër, ndërko, a i që shusta i kësaj punë, tje pe, kur dolin rogat e mëdhaja, ishim ne atje, si ishim ne. Ne në thresim vetë kur i shkon gjopa ati, nga banda X e banda Y, a thot, e si ta zitë gjopa. Dhe unë i thosha jo, pago atë që ke marrë për këtë punit, se pash dhe unë e emrin atje, fem 3 moti, ti pas e paguar ti të ka. Atere të inseminator? Jo, shkurtimisht, për gjovënjen, sigurisht që gjovënja nuk ka ndaluar as njërën ndaj bizneseve. Problemi më i madh sa i përket hetimit këtyre ngjarjeve është që biznesmenët dhe kanë qenë të targetuar biznesmenë të rangut shumë të lartë, ata që ne i konsiderojmë oligarkët e këtij vendi, nuk denoncojnë. Madje di raste mes tyre që kanë ndërmjetësuar me grupet. Jo, nuk denoncojnë, nuk denoncojnë zyrtarisht. Rasti i Emiliano Shullazit është hetuar nga prokuroria për krime të rënda ose më sa ka nisur hetimin në bazën në një denoncimi që ka bërë tani në studion opinionit, mos gabohem, sepse un jam ndodhur jashtë vendit në atë periudhë për arsye personale. Dhe kur ka marrë në vendosjen, rezulton që ka nisur hetimi, pra kur jam rikthyer në punë, më ka rezultuar që ka nisur hetimi mbi bazën e një deklarate të Artan Hoxhës në emisionin Opinion. Çfarë dua të them me këtë? Ata nuk shkojnë të denoncojnë. Dhe çfarë ndodh? Ka dy mënyra. Ose shantazhohen, ose u shkatrohet biznesi me, për shembull, mbaj mend që para 2 vjetësh kemi patur një sulm me armë ndaj një resorti që në me syrin tim të lirë në autostradën Tiranë-Durrës, po mund kushtonte gati 2 milionë euro. U shkatrua komplet fasade e resortit, është një resort në dërmët bukurit në autostrad, sepse dy shohej që kishtet bënte me një gjovënje. Dhe që fa ndohë thani, nuk po kërkojnë më kriminellet, trafikantët, prash, strukturat që vënë gjoba, nuk po kërkojnë më para kesh, sepse nuk arrin do t'i fusin në ekonomi. E di që fa po kërkojnë? Tu kalohen aksione të bizneseve të ndryshme në emrin e tyre. Jo. Po kërkojnë aksione. Bëhen aksioner. Pra të bëhen aksioner, nuk po kërkojnë më parakesh, sepse po të kesh parakesh, është shumë e vështirë ti fusësh pastaj në ekonomi, ose duhet ti pastrosh në ndërtime tira me radhë. Atëherë çfarë bëjnë ata? Bëhen 30% aksioner në një resort, bëhen 10% aksioner në një kompani sigurimi, 20% të tjera në një kompani tjetër. Por mos të ngjegrojnë vetë. E kupton, dhe kjo është e gjitha. A ju është e lloj mbrojtje? Kjo krijon vështirësi shumë të madhe. Incineratorët. Incineratorët është një histori e cila restoshin të ndalëshin. A është mbyllur ky problem apo jo? Unë Ylli do të shtoja se besoj Klodi do të flasë më gjatë për pjesën e incineratorëve. Unë po shikoja në fillim, domthonë si do shkonte, u dhanë ca shenja të mira, e di që nuk është histori e lehtë ta ndjekësh atë. Aq më tepër kur ke të bësh me një mazhorancë që ka në mandatin e tretë dhe kur opozitën e ke në hall të madh, pa ta shpresë se do të heste, shoh një stagnacion të madh tani. Mendoj që pika jo, morën senatorët për të folur për gjithë këto, pika e kthesës, pika e kthesës ylli, pika e kthesës ylli, si maj. Pika e kthesës për motë çështën e senatorëve ka qenë një kërkesë e prokurorit që nuk u firmos nga gjykata. Prokurori i Spakut shkoi dhe kërkoi arrestin e një kryetari bashkie. Gjykata nuk e firmosi. Dhe aty historia tu mbaroi filmi thua? Për mua aty po gjykatësi kishte kaluar vetëm ja. E kaloi pasi refuzoi këtë ndrim. Jo, po po e them këtë koncept. Para toni trosh tani, se këtë mund ta themi në zyrat. Po, shikoj tani çfarë del, se del ai nesër dhe thotë se ajo është bërë me dyert të mbyllura, e kupton? Edhe më duhet dokumenti mua. Shkoj prapë nda ti të vendet, edhe unë vete, nuk më qifëm. Por problemi është që deri në këtë moment, pra te ky urdhër, po të ishi firmosur ky, unë do besoja që ne do kishim valën e tretë. Valën e tretë është një senatori tretë i Tiranës. Sot, ylli në Shqipëri, ka dy burime kryesore të ekonomisë informalisht ka ky vend. Për mua i pari është korrupsioni, sepse që të sjellë 10 milion euro nga kokaina, ti do të lëvizësh 3 kontinente. Do të pagosh dreqim e të birtë. Por, ti në Shqipëri mund t'i marrësh 20 milion euro me një firmë, të një tenderi, me kostum, me kolare, në kondicionerin, dhe ti i more mirë e bukur. Pa punuar dhe pa tyrë gjemë kemë. Kush janë para më madhe? Dhe i dalimi tjetër. Trafikantët kryesisht sillin para në Shqipëri. Nuk e nxjerrin. Vend në fund botës shkretët, Zelandë, Rena, Australi ishte një ato grupe që përmendon, dhe e sillin në Shqipëri. Kurse paraja korrupsionit,
Shqetëror, nga Shqipëria del jashtë, ky është një hall tjetër. Ata na vjedhin ne dhe çojnë jashtë. Kurse këta vërtet vjedhin ata po e sillin brenda. Po këta e sillin brenda. Dhe këta me orë punë janë, si kapen sot, do i kapësh nesër, do kapin njëri tjetrit. Dhe fjali e fundit që do thoshë për iniciatorët, për mua, ky vendim ka qenë gur prove. Është nuk ish kryetari bashkisë në kryeqytet. Është kryetar bashkie i rrethit tjetër. Dhe në atë moment, unë kam parë që Spaku tregoi realisht sa peshonte. Pra, deri në atë moment, Spaku... Se të fjerim, duhet të thoni ju. Diku një kryetar bashkies, mos mere me se do vazhdoj historie, nuk u firmos, dhe në atë moment, unë kam parë që Spaku nuk ka... Ta bëj si kinezën, se kinezën, ose më saktë, unë ti do titullin e portalit, do kemi punë me portalit. Se ne do vim prapë të ty dhe të nga pyrësë. Sigurisht. Dhe unë bajmë nëse që kam thënë. Problemi është... Problemi për mua është e fenomeni. Dhe kjo fenomen kishte një vijë demagracioni. Prokurorin e lanë deri këtu. Kur erdi këtu, i thonë stop. Mërë pak theo. Dhe a i që dorëzua i fundit, Alqi Blako, besoj që... Gjyqtarja mori dhe vetingun, po ati, pastaj u bëve... Pastaj nuk e disë që ka ndodhë, po ndikës të firmos. Vetingos, të të... Nuk e firmos. Këto janë fakte, zotë Rakipi, dhe vërteta nuk shihet. Qështja është që hapas hapi. Problemi është që SPAK e nisi goditjen për inceneratorët shumë vonë. Në këndvështrimin tim, afera inceneratorëve është afera më e madhe korruptive që ka ndodhë në këto 30 vjetë. Jo se është aferë më pak e vogël sterilizimi, apo check-up-i, sepse dhe ato janë afera në miliona euro, apo CSD-a tira me radhë. Problemi është që afera e inceneratorve, për nga mënyra se si u ndërtua, shpecia me cilën u veprua, numri lartë i zyrtarve që u përfshia aty, gjurme që u lanë nga paset, tira me radhë, treguan që në qofë se për shumbull, për sterilizimin, ne kemi disa sete, që është jashtë që ne s'kemi incenerator, pra është aqë dukshme, është aqë korruptive, sa nuk ka SPAK, do më thonë SPAKu vetëm po tjeti verbuar prokurori SPAKut, mos e shok të masakrën këtu. Qëfar do thot kjo masakra? Sigurisht që ne nuk kemi atë grumbullin e plera si gjishtë e më përpara, por ama kemi të vjedhur 100 milion euro, dhe kemi këtë gropën që grumbullohen plerat, pra shtypen. Nuk kemi incenerator. Kemi një incenerator në firë i cili nuk ka punuar as një ditë. Në Elbasan që nuk marin parat as punojnësit e inceneratorit. Dhe qështja është që e nisi shumë vonë, si kur dha disa shkëndia me arestimin e ish ministrit mjedisit dhe të vetëdorëzimin ose nuk e di të Blakos, por nëse nuk shkohet më lartë, ky është një hetim i cunguar. Sa i përket asaj që tha tani, është e vërtet që ka patur një kërkes për njërin nga kryetarët e bashkive, pra tre janë bashkit, të thash mund të përfundoj nëse në gjyq me të përsa kohë nuk e disponoj dokumentin, por informacionet flasin që njëri nga tre kryetarët e bashkisë dhe po e ngushtoj dhe më shumë rrethin, është një nga bashkit që është ndërtuar inceneratori, është përdorur një vendim i gjykatës administrative, një vendim i gjykatës administrative për ta shpëtuar nga burgu. Problemi është që me goditjen e standardit, çfarë bën? Shpëtuan efekt zinxhir të gjithë të tjerët të përfshirë në këtë histori. Pra ky është gjithë problemi, sepse nëse do të arrestohej njëri nga kryetarët e bashkisë, do të kishim efekt zinxhir edhe për kryetarin e bashkisë Tiranës. Por sot, duke qenë se ne kemi një standard tjetër, edhe pse zoti Veliaj ka një specifik tjetër në rastin e inceneratorit Tiranës, sepse ka shmangur totalisht Këshillin Bashkiak dhe do duhet të hetohet shumë mirë rolitin këtë histori, që është jashtë që historia e inceneratorve është një histori që nuk mund të mbyllet me këta dy personajës që kemë mbrapa shpinës. Edhe para. Po, kemi dhe në ekran. Të vendosë mbrapa shpina. Ideja është që nuk mund të mbyllet me këta dy personajës. Qëfar do loj që të kenë bërë këta dy, si Zoti Koka dhe Zoti Blako, nuk janë kryesorët në atë aferë korruptive. Sot që flasim, nuk kemi një akuzë zyrtare ndaj njeriut kryesor që është përfolur për aferën e inceneratorve, që është Mirel Mërtiri, i cili është aksidentuar në të njëjtin automjet me zotin, po pra nuk është, ndaj po të nuk kemi pra një akuzë zyrtare, i cili fletë për lidhje me zotin Ahmeta, janë aksidentuar në të njëjtin makinë në Maqedoni. Nuk kemi një shikim të qartë roli tyre, pse ata dy personaje ishin në të njëjtin makinë, vetëm pak ditë për para se të firmose e inceneratori. Ne nuk kemi sot as një detaj, pra SPAK nuk në ka dhe një panoram të qartë, se kush ishin këta tre njerës, pra Gugalja, Mërtiri dhe Zoto, që erdhen nga Hiqi dhe u bën milioner dhe transferuan miliona para njështë. Gugalja, e shkjo, po, zonja, po. Po pra,
Janë tre njerëz bashkëtuesi i Mirel Mërtirit. Pra ne flasim për tre njerëz të cilët si u ngritën kaq fjalë. Nuk është pseudonim, Gugalli është mbiemri. Stella Gugalli është e shpallur sot në kërkim. Çështja është që është partnerja e një personazhi tjetër të lidhur me inceneratorët. Në mënyrë direkte apo indirekte, sfakt do duhet ta hetoj këtë histori. Dhe sot që flasim, ne çfarë kemi? Ne kemi vetëm disa njerëz të arrestuar, rrjedhja e parave vijon, se ku shkuan milionat e inceneratorëve në cilin offshore askush nuk ka për ta marrë vesh, të nesërmet, dhe nëse ngelet me këtë histori është një hetim gjysmë. Folëm gjerë gjatë për krime korrupsioni, kur sjellim shumë para të pista krime organizuara apo korrupsioni. Për të pistën e spaku. Zoti Hoxha tha një gjë interesante, që korrupsioni sjell më shumë, ndoshta po, tendrat e këto. Jo vetëm po ata janë bashkë. Është një pyetje, është një dilemë kjo, se kur zhvillohen shumë, Ylli, ne domethën kërkuam te spaku, ose duket si ata do bëjnë namin, atë mes nesh ka qenë. Spaku ka ngjarje ose beteja që japin pushk druri dhe i thon shko lufto. Tani ai prokurori i Spakut e di deri ku, po them vajtit e gjykata dhe është një teatr. Po, dhe gjykata i tha këto mrapa, e mori i mesazhin. Tani vinte pyetja se sa po bëre. Problemi që kemi ne, un kam menduar në fillim kur kam filluar të merrem me këtë profesion që me kalimin e kohës do ndahet çapi na sheqeri. Në fakt ndodhi e kundërta. Erdhi dhe u bë simbioza, do të thënë lidhja, bashkëpunimi, sot ti nuk e... Për njerëz që unë para 20 vitesh kam shkruar që ai ishte bandit, ose kriminal, sot them bash biznesmen ulli, se ai ka 1000 vetëm punë. Kush? Po them personazhe që para 20 vitesh, ai ka qenë bandit. E gjë. Sot është them biznesmen, më është më kollaj, më kostum, më është ç'ti them, ç'ti thosh atit? Jo, jo. Ha? Që do t'i thua? Pra, ti ke arritën në këtë pikë dhe kjo është problemi që kemi në sot. Ploti përmendi një element dhe a i shumë problematik të, cili është. A i diti që biznese më të më vajë në Shqipëri ka një problem me financimin dhe me qenë se janë bërë kam pisën dërmuset kredive të këshia në për bankat nivelli 2 po punojnë në parat që vinë nga krimi. A diti që grupet kriminale e studiojnë kompanitë më dhaja dhe i thonë ne kemi kaq lekësh se ata vërtet kanë probleme me para kesh dhe i çojnë aty. Dhe ata nuk kanë nevojë për procedurat si kërkon banka dum kaq përqind. Ai ti sjell ose s'ka ku të çojë. Ai do t'i kalbi. Ne jemi në këtë fazë zyllime, prandaj kam ngritur zërin, jemi në këtë fazë. Dhe ky është problem shumë i madh. Jemi në këtë fazë ku ne di që unë e di që këtyre kompanive u lezetojnë ato milionat e euro. Çfarë provash kërkon? Të lutem. Ja ta mbaroj Kloti, ta mbaroj një minutë. Pra, jo çfarë provash kërkon? Të kërkoj shumë diës tani. Çfarë provash kërkon? Unë dhe Artan Hoxha kemi folur për ngjarjet e Elbasanit një kohë shumë të gjatë. Deri ditën po të marrë dhe të zbardhësh ato çfarë ne kemi thënë, ditën që erdhi Nureddin Dumani, thjesht i vënë emrin ato ngjarjeve. Nuk ishte mbetur asgjë tjetër për zbardhur, sepse ne kemi vajtur në çdo vend ngjarje. Ne shikojmë sepse ndonjëherë u kërkojnë gazetarëve prova. Ora, ne po thoni ju tani, edhe kjo është domethënë paratë e krimit i merr biznesi dhe i punon tani. Ky është problem shumë i madh për mua, nuk është sot. Sot mase u krijon një lloj frymarrje këtyre kompanive, se kanë nevojë për investime ato, financime dhe s'kan ku ta marrin. Në Shqipëri financimet të vinë o nga buxheti i shtetit, o nga bankat e nivelit 2. Bankat e nivelit 2 kanë vajtur këta dhe janë ngopur me kredi, s'japin më. Dhe çfarë bëjnë ata? Shkojnë tek ky nivel. Dhe ky nivel ti jep parat. Ti jep parat. Por ata thonë, ose unë aksioner, dhe i futet aksioner aty. Dhe nesër, kur ti ke konflikt me një ortak, në një shoqëri biznesi, ti shkon gjykatë administrative. Këta kanë AK 47 në gjykatë administrative. Pra, ti sot ke marrë lek pa letra, se ti jep ai. Se s'ka ku të çoj, po them. Ky është ore Shkodra, çfarë problemi ka patur? Ë, krimi organizuar në Shkodër. Fajden, më po fajde pa fund, më vao, se s'ka ku të çoj. Dajë kjo situatë. Po prandaj është më burë stëndot të lekët fut plumbin ai. Tani un po them, sot kemi vajtur te kompanitë e mëdha. Dhe kompanitë e mëdha, unë e di që kur janë në zgrip, u duhen fondet, s'kan ku t'i gjejnë. Por duhet mundohen ta shmangin këtë gjë, sepse nesër do kem probleme. Vërtet sot ti mund të të gënjej mendja që ai do shkojë në burg, ai mund të vritet, po ka të tjerë nga mrapa dhe ti nuk mund të shpëtosh dot nga miliona eurove që ka futur një organizatë kriminale kokainës. Dhe ata do t'i mbajnë peng në të ardhmen, në të ardhmen. Kjo nuk është një gjë që e kemi shpikur ne në Shqipëri. Kjo ka ndodhur. Mafia italiane këtu u bë e rrezikshme. Jemi në fund të emisionit për mbrëmjen e sotme. Kemi një gjë fare të rëndësishme që kemi harruar? Jo.
Jo, mendoj që vetëm duhet ta inkurajojmë SPAK, edhe pse nuk kam shumë besim që shkoj tek ato fakte dhe prova të koncesionit që ka, shkoj deri tek nivelet e larta dhe te Nureddin Dumani, sepse mendoj që ka shumë bos të krimit potencial që nesër mund të shëndrohen të penduar. Edhe mund ta prekin realisht klasën politike shqiptare. Të nderuar televizikues, unë kisha skaletuar edhe diçka për amnistin fiskale, si ne do të postojmë ndoshta për misionin e ETS. Është shumë e madhe për ta kaluar. Është shumë shpa. E gjerë për ta kaluar. Do të thosë se edhe ekspert, një ekspert ekonomist, do të përpiqemi të flasim ditën e njëjtën, në të cilën unë do të kem edhe një pjesë posaçme për sigurinë ushqimore, temperaturat globale të gjithë, po çojnë temperatura 37-38 që sot Tirana në kohën më të nxehtë, në pjesën më të nxehtë të ditës. Dhe ne, dhe më thënë, duhet të dim që farhamë, sa sigur të jemi për atë që është që ndodhë vërtet në këtë pjesë, sepse shpesh në zhydemi në një të politika, të emrat e politikanëve, i lakojmë, i zgjedhojmë, i meremi ditë natë me ta dhe harojmë gjërat më të rëndësishme të jetës tonë, ato që ndodhë jo vetëm të na dëmtojnë jetën tonë, po edhe të na rëmbejnë atë. Siguria ushqimore do të jetë dhe do të ketë temat e tjera për të njëjtën e ardhshme, ndërsa gjatë muajit korikun do të kem një grup intervistash, përgjithsisht me kolegë të shquar të medias informale, domethënë intervista të tipit për të parë dhe për të njohur dhe çfarë ç'është jeta dhe sa të mbushur janë me profesionin, apo me jetën e vetë një pjesë e këtyre njerëzve, pjesë e rëndësishme. Unë më mbetet të falenderoj dy kolegët, gazetarët e njohur, Klodiana Lala dhe Artan Hoxha, dhe miru pafshim në emisionet e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit. Miru pafshim.